Mi mbrëma juve që jeni sonte në teatrin e Top Channel, mi mbrëma dhe juve që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizorit. Sonte në fakt e kemi lajmëruar gjatë gjithë ditës, jemi në një natë speciale të Top Show, u vure edhe nga sigla e cila ishte ndryshuar, ishte me një marsh tjetër, me marsh luftarak pak a shumë le të themi. Pas vizitës në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pas samitit atjeshëm ku NATO u zgjerua me 7 vende nga Europa Lindore, kryeministri shqiptar Fatos Nano ërsonte në teatrin e Top Channel në këtë bisedë së bashku. Mirëmbrëma zoti kryeministri. Mirëmbrëma zoti Dushi dhe ju falenderoj për mundësinë që më jepni të marshoj bashkë me ju. Në fakt në radhë parë doja të vija ndukje që është era e parë që thyeni disa skema, debatet e zakonshme nuk janë këto debate që zhvillon një teatr aq më tepër me publik dhe sonde besoj jemi dakord që luksi është i gazetarëve që kemi të ftuar, të cilët do të kenë mundësinë t'ju bëjnë pyetje dhe le të themi në mënyrë gazetareske edhe t'ju kafshojnë. Unë shpresoj që ky të jetë një rast që edhe kryeministri të bëj gjithashtu detyrën, sepse unë duhet të raportoj për përfaqësimin e vendit dhe një ngjarje të rëndësishme si ceremonia e zgjerimit të NATO-s në Washington, ku Shqipëria është u ftuar bashkë me vendet e Kartës së Adriatikut dhe u kualifikua si grupi i ardhshëm, në grupin e ardhshëm të vendeve për anëtarësinë. Dhe në këtë rast të ndaj me ju informacionin më të ri që vjen nga kryeqyteti i botës. Natyrisht në raport me të ardhmen tonë, me bazën e marrëdhënieve që kemi krijuar me Shtetet e Bashkuara. Dhe përpiqem të kuptoj se çfarë mund të korrigjohet jo vetëm nga kryeministri në shtrirjen e këtyre efekteve në gjithë shoqërinë shqiptare. Në rregull, për këto do të flasim në vazhdim. Megjithatë, ta nisim nga fillimi. Është folur shpesh që ka qenë një ëndër e juaja për të takuar me zotin Bush. Ja arritët kësaj ëndre. Shkëmbyet stilografit? Nuk besoj se është kaq e thjeshtë. Ëndrat personale realizohen më me pak sakrificë se kaq. Dhe sigurisht kur ka dhe kujtime ose simbole që shkëmbehen akoma më kënaqësi merr personi, por jo kryeministri. Unë besoj se ky është një produkt i maturuar në kohë. Jo vetëm nga unë, po nga Shqipëria demokratike, nga institucionet e saj, dhe veçanërisht nga të gjitha ata që kanë vënë nga një dorë në reforma. Jo vetëm të ushtrisë, por dhe të këtij realiteti demokratik që siç e cilësoi dhe dua ta përsërisim së bashku këtë gjë presidenti Bush në fjalën inaugurale të ceremonisë për Shqipërinë, Maqedoninë dhe Kroacinë, cilësohet një demokraci e fortë që kemi arritur të ndërtojmë në më shumë se 10 vjet tranzicion. Dhe këtu natyrisht ka një rol dhe qeveria që unë drejtoj. Kjo vizit apo takimi në shtëpinë e Bardhë me drejtuesin më të lartë të administratës aktuale amerikane dhe me një numër protagonistësh të tjerë të vendimarrjes globale që lidhet me statusin e Shteteve të Bashkuara, u maturua në 15 muajt e fundit në mënyrë të veçantë, për shkak se ne arritëm të ndërtojmë një raport të monitoruar të detyrave dhe kapaciteteve zgjidhëse të tyre. Dhe unë preferova, për të thënë të vërtetën, kundrejt alternativës se një vizite në fillim të këtij mandati të qeverisë që drejtoj për të mbajtur shënime siç duhet të bëjmë. Dhe të një vizite tashmë kur mandati është maturuar pas 20 muajsh. Këtë të dytën në mënyrë që rezultati i monitorimit dhe partnerët e pranojnë dhe monitorimin sot
të ishte jo vetëm pozitiv, por edhe në funksion të procesit themelor në cilin është angazhuar Shqipëria sot, procesit të integrimit, që natyrisht ka dy komponentët, edhe NATO-n, edhe Bashkimin Evropian, por që nuk lidhet vetëm me modernizimin apo restrukturimin e forcave armatosura, për shkak se ngjarja ishte zgjerimi i NATO-s. Dhe ky ishte një rast shumë i mirë nga pikpamja e rëndësisë për Shqipërinë në rrugën e integrimit dhe të grupit të vendeve që morën pjesë në zgjerimin e NATO-s. Prania ime në shtëpinë e bardhë ishte më e rëndësishme se një vizitë dypalëshe, e cila nuk u zhvendësua me këtë, po vazhdon normalisht eci agenda edhe një vizite zyrtare të kryeministrit të Shqipërisë në shtëpinë e bardhë në këtë vit elektoral, me problemet që kanë zgjedhjet në Amerikë apo. Por kjo më dha mundësinë që të mundem të takohem me protagonistët e administratës amerikane, të Kongresit amerikan, të opinion bërësve shteteve të bashkuara, të si përmarjes së tyre, të bankave dhe të institucioneve financiare që drejtojnë ekonomin globale sot, kam parasysh jo vetëm ato që lidhen me shtetet e bashkuara, por ato që punojnë në Washington, pra institucionet financiare ndërkombëtare si fondi monetar me të cilët punojmë, apo banka botërore, dhe pamërsisht se protokolli amerikan ishte pjesë bardhë, të dhuronte edhe stenografin e Bushit, pasin e shkruajnë librin e nderit, dhe nuk jam i vetmi që kam stenografin e tij, për shkak se dhe Shqipëria nuk ishte vetme në koalicionin global kundër terrorizmit. Unë pata rastin shumë të favorshëm për vendin që përfaqësova atë dhe unë tonë përbashkët, për të vjel vlerësimin aktual të Shteteve të Bashkuara për shkallën e maturisë demokracisë son, për rezultatin që kemi arritur në rrugën e integrimit, për kredibilitetin e asaj që shpesh edhe në media në vendas e shquajtur si politikë personale e kryeministrit për të ndërtuar një partneritet strategjik me fuqinë kryesore të botës sotme, kredibilitet që nuk ishte nevojshme të paguaje për ta marrë, sepse ishte në majtë gjuhës të gjithëve. Dhe më në fund për të kuptuar një lloj si protagonistët e politikës amerikane dhe të gjithçka që lidhet me rolin e leadershipit amerikan në botën e sotme, ritmin dhe vazhdimin e këtij procesi integrimi për ne. Amerikanët janë më pozitiv se europianët në lidhje me hapat që ka bërë Shqipëria në rrugën drejt demokracisë, integrimit, konsolidimit. Më lejoni ta shkoqisim këtë bisedë në plane më realiste, më toksore. Do veçoja dy elementë. Siç thash, integrimi në NATO nuk është vetëm modernizim i forcave të armatosura, sepse po të lexohet programi i antarësimit edhe për Shqipërinë si për vendet tjera, po të vlerësohet, ka një përvojë vendet që u interesuan para nesh, dhe janë vende të ish traktatit Varshavës. Kuptohet që përveç detyrës së strukturave të sigurisë, të cilat duhet bëhen ndërvepruese
me strukturat e NATO-s dhe me ushtritë e vendeve anëtare të NATO-s në funksion sigurisë globale apo rajonale. Tashmë është një aleancë jo vetëm transatlantike, por edhe transadriatike, siç e ka cilësuar në mënyrë të goditur sekretari Powell pas vizitës në Tiranë. Ka dhe detyra të funksionimit të demokracisë, të kapacitetit të institucioneve dhe të administratës publike. Ka dhe detyra të hapjes tregjeve dhe të luftës ndaj të keqijave globale, që nuk është vetëm terrorizmi, por është dhe korrupsioni, është dhe kriminaliteti, i organizuar apo jo, janë dhe trafiqet, që shpesh janë rrjete më të gjëra se sa një vend, rajonale apo globale, është dhe sjellja e politikës, apo karakteri i saj miqësor apo jo miqësor ndaj reformave për integrim. Dhe kjo e sjell natyrshëm bisedën, nëse afrimi për antarësim në NATO sjell të njëjtin efekt apo ka ndonjë gjykim të ndryshëm në raport me procesin e afrimit për integrim në Bashkimin Evropian, sepse pak a shumë janë të njëjtat detyra të së njëjtës agjend integrimi që nuk ecin dot të shkëputura. E dyta, në tryezën e punës, se përveç ceremonis, kishte dhe takime shumë të frytshme pune të veçanta, me se cilin nga kryeministrat e 10 vëndeve, dhe të përbashkët 10 kryeministrat e vëndeve që morën pjesë në ceremoni, 7 plus 3, dhe pjesa më aktive administratës presidentit Bush. Pra Cheney, zëvëndës presidenti, Powell, sekretari shtetit, Rumsfeld, sekretari mbrojtjes, Condoleezza Rice, e njohur për rolin e saj në Këshillin e Sigurimit Kombëtar, Gjenerali Myers, shefi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Shtetet Bashkuara, dhe sekretari përgjithshëm i NATO-s, Skefer. Në këtë bisedë pune, dhe mënyra se si u trajtua nga presidenti Bush kjo çështje, i lidh të dy agendat e integrimit. Pra, nuk mund të avancohet në drejtim të NATO-s nëse nuk avancohet në drejtim të Bashkimit Evropian. Dhe ajo që është specifike në këtë drejtim është se po të ishte ndryshe, atëre vende që u antarësuan më parë në NATO nuk do të antarësoheshin në maj 2004 në Bashkimin Evropian. E para dhe e dyta, ka ndodhur një transformim kaq i vërtet në Evropë dhe përpasoj edhe në rendin e marrëdhënieve ndërkombëtare, sa sot nuk është çuditë që në zyrën e ovale apo në dhomën e qeverisë së administratës amerikane të flitet rusisht. Lituania apo Letonia, të cilat mbeten ende gjuhë ndërkombëtare dhe zyrtare të tyre. Dhe në këtë pikë u kuptua që gjithçka që ndodh në zgjerimin e koncepteve të sigurisë globale, që padyshim si model efikas është ai euroatlantik që është imponuar, nuk është ish traktati i Varshavës, doli e qartë që kjo nuk bëhet në dëm të ndokujt. Presidenti Bush hapi në mënyrë të posaçme temën e marrëdhënieve të NATO-s së re, të madhe, me Rusinë. Siç është hapur natyrshëm dhe çështja e raportit midis Bashkimit Evropian dhe Rusisë në një Evropë që po vjen drejt zgjerimit apo njësimit të tregjeve dhe të politikave. Pra, nuk mundet që zgjerimi i NATO-s të vinë ndesh me kufit apo sigurin e vendeve që janë jashtë ti, pra nuk mundet që zgjerimi i NATO-s të kundrështoj apo të përjashtoj zgjerimin e BE-s apo procesin e vendeve aspirante apo që arrin të integrohen në njërin apo tjetrin strukturë të komunitetit
Euroatlantik. Qartë, po, ndërkohë që në Kongresin Amerikan u votua që Shqipëria mund të futej në NATO për para vitit 2007, Bashkimi Europian dërgoj në Tiran një raport i cili ishte mjaft kritik në lidhje dhe u quajci mjaft kritik për qeverin. Që u komentuat pak? Unë jam i hapur që këtë bisedë gjithashtu ta arsyetojmë në rrafshet ku thyhet realisht problematika e integrimit dhe stadi në cilin Shqipëria në raport me NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Raporti nuk ishte thjesht kritik, ishte realist. Dhe nëse do të flasim për tonalitete kritike të raportit të Romano Prodit apo të Chris Patternit dhe cili do tjetër, më lejoni të kujtoj që më kritik se ata kam qenë unë vetë për qeverinë që drejtoj në procesin e performancës dhe të kapaciteteve të menaxhimit të reformave që na sjellin standardet e BE-s në aspektet e ndryshme të funksionimit shoqërisë tonë dhe jo vetëm të qeverisë. Bile kam qenë aq kritik sa dikush nga opozita, Paulo, po më vjen në mend tani për tani, ka thënë nana foli si opozitar. Duhet të them që natyrisht ritmet e progresit drejt NATO-s apo Bashkimit Evropian nuk janë domosdoshmërisht të njëjta. Në qovë se në agendë e integrimit të NATO ka dominancë elementi siguri dhe performancë në qështjet e sigurisë, pra dhe luftës kundër kriminalitetit apo trafiqeve, të ndërve primit të strukturave të sigurisë me ato homologe të NATO-s, në agendën e integrimit në Bashkimin Evropian, kanë përparësi qështjet civile, qështjet e kapaciteteve të administrimit publik, qështjet e shtetit ligjor dhe të performancës apo kredibilitetit të gjyqësorit apo të institucioneve tjera të pavarura që nuk janë sipas kushtetutës nën varësinë e ekzekutivit, që nga përmbarimi bie fjala deri tek auditi apo kontrolli i shtetit. Çështjet e tregjeve dhe të aftësive për të respektuar kuotat zero, tarifat zero, kufit që se ekzistojnë, kufit zero në midis tregjeve. Pra, në raport me Organizatën Botërore të Tregtisë, e cila gjithashtu i imponon Bashkimit Evropian standardet e sjelljes ekonomike të operatorëve të vendeve të reja. Nga kjo pikpamje, më lejoni ta mbyll këtë arsyetim dhe pyetjen suaj stimuluese me konkluzionin që edhe sepse të dy komponentët e integrimit ecin së bashku, shpejtësitë ndryshme janë proaktive, janë stimuluese të dy elementëve të procesit. Por më shumë akoma, në qoftë se shpejtësitë janë të ndryshme dhe midis vendeve të ndryshme, e gjitha kjo kthehet në katalizator për rajonin i cili, siç jemi në Evropën Juglindore ose në Ballkanin Perëndimor, dihet që dikush ka nënshkruar marrëveshjen e asociimit, dikush ka aplikuar për anëtarësinë të plotë, dikush në procesin e negociatave, por gjitha kjo përshpejton ritmin dhe dinamikën e integrimit të gjithë bashkësisë që integrohet. Siç përshpejton kredibiliteti afrimit me NATO-n dhe integrimin të agendën e reformave për integrimin Bashkimin Evropian. Janë e në komunikus. Nuk briseta në lidhje me apo mikrofonin të lutem tek. Ja kam këtu. Ne kemi këtu. Dëgjohet aty. Unë kisha një jo thjesht për shkak të barazisë së shanseve do të kishte briseta. Dakor. Po unë kam pyetje. Mos dëshë në ndërtim. Atë ke procedurë. Me një karike sa po e hap një këtë dhe gazetarët ku vendonin me zotin Nano me pyetje. Patjetër, e hapa lojën. Dhe ti e hapa lojën. Një me ne dhe pyesim zotin Nano. E hapa lojën. Mentor. Unë do vlerësoj sinceritetin me cilin zoti Nano pranoi disa prej kritikave që janë bërë nga ana e raportit Bashkimit Evropian. Ai e quajti realistët, në çfarë mënyre ai pranoi ose mirë kuptoi gjitha kritikat.
por mendoj që ai nuk është i sinqert në atë që thotë që prioritetet që përcaktohen për një shtet i cili kërkon të aderojnë Bashkimin Evropian janë shumë të ndryshme ose janë domethënë kanë momente që diferencojnë nga njëra tjetra. Në qoftë se Shqipëria vlerësohet për përparimin aspektin e sigurisë apo për kontributin në stabilitetin rajonal, lufta ndaj korrupsionit, lufta ndaj trafiqeve, performanca ekonomike, ruajtja e kufive, shteti ligjor janë objektivat për bashkët. Në këtë kuptim, nëse do të vlerësojmë si të sinqertë deklarimin e Zotit Nano, me gjithë paradoksin që mbar deklarimi i tij se ai është më kritik se sa Zoti Prodi, po ndaj kujt, ndaj vetes. Unë do të pyesja, mos vall në një vend vogël si Shqipëria, janë duke u përplasur, do më thënë janë duke, se tu është aplikuar kontradiktat e tyre, vendet e bashkimit e Europian, cilat janë një herësh, edhe vendet fuqishme brënda NATO-s, nga cilat do të varet edhe në tërsimi unë, me shtetet e bashkuara, pra që pas kanë konsiderata kajt larta për performansën e qeverisë. E mirë kuptoj, rrugën e gjatë dhe të mundishme që përshkruat për të arritur tek pyetja. Nuk ishte aq sa ju ajo gjithsesi. Gjëra të tilla ndodhin edhe në median amerikane. Rasti më i fundit ishte në konferencën e shtypit pas ceremonisë, ku moderuesi ishte drejtori i National Press Center. Në një rast tillë tha, pyetjen të lutem. Faleminderit. Ne dimë të flasim dhe të pyesim zotin Nano. Pra, dëgjeni analistët, po tani unë vi nga analizat globale për të vepruar në mënyrë lokale. Dhe nuk besoj se pas atij skaneri që i është bërë Shqipërisë dhe kryeministit të saj nga shtëpinë e Bardhë, ka ngelur të saktësohet sinqeriteti apo morali im në diskutim me ju. Sidoqoftë, natyrisht unë jam kritik, më kritik se Romano Prodi, sepse jam i përgjeshëm në detyrë dhe dua Shqipërinë më shumë se Romano Prodi. Ndikush më të hapë në diskutim nëse dua dhe Italinë më shumë se sa Romano Prodi, po unë jam i përgjeshëm për të kthyer në vlerësime qeverisëse dashurinë për atë dhëm. Nga gjithë pamje, kam pohuar dhe po e ritheksoj, më falni për të mënguljen, që raporti i BE-s përmban lëndën e punës që ne administrojmë me Komisionin Evropian dhe me task force-at konsultative që monitorojnë kapacitetet dhe aftësitë tona për të zbatuar marrëveshjen që negocojmë. Lëndën e punës si ngjeret kam si të durosh se e kuptoj padurimin tënd, dhe për gjithë problemi ynë është menaxhimi i padurimit. Duam të integrohemi në Evropë, prandaj dhe meqense në vendtari të shtuhet të shquar prej analisti është shfaqur shqetësimi i ndërgjeshëm. Nuk e marr jo njerëzor. Nëse marrëdhëniet tona me shtetet e bashkuara, progresi më i madh, nuk besoj se është i dëmshëm për Shqipërinë, dhe për asnjë shqiptar, shikohet me sy kritik, xheloz, apo konfliktual nga Bashkimi Evropian, apo jo. Mua më rezulton, dhe prandaj mora krahasimin me Rusinë, pa le me Brukselin, ku është qendra e Bashkimit Evropian dhe NATO-s, të dyja aty janë pranë njëra tjetrës, që ky arsyetim është naiv. E para. E dyta, edhe të sikur të supozonim që është i vërtetë, nuk besoj se Shqipëria që ka qenë vogël, por ka qenë rëndësishme në Ballkan, do ishte elementi më kritik që do të ndryshonte balancën globale të forcave midis Evropës dhe Shteteve të Bashkuara me sjelljen e saj. Dhe më në fund, unë arrita të kuptoj
dhe jam këtu që duke raportuar publikisht të ndaj me ju të njëtin arsyetim që dominon tek aktorët global me cilët punojmë, se thelbi i zgjerimit NATO-s është forcimi i sigurisë globale dhe transatlantike. Është forcimi i sigurisë së Europës moderne. Është zgjerimi i kufive demokratik të kontinentit të vjetër. Dhe më në fund, NATO-ja vetë po e bën këtë në mënyrë solidare. Solidariteti euroatlantik është boshti i funksionimit të aleancës për siguri globale. Për pasoj, Shqipëria, tjeni i qetë, nuk është në pozitën e sanduicit midis Shtetet Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Jo, është ajo pikpamje që përkërkoni jutë në ushqeni, do të nara, pra, duke paraqitur raportin si kontradiktor dhe fjatë të zotit Vush. Nazarko, e kalova skanin e shtëpisë bardhë. Faleminderit për sugjerimin tuaj. Te zonja më. Nuk jam që e kalua skanerin e shtëpisë bardhë. Dhe duke u kthyer përsëri raportit të BE-s, duke pasur parasysh disa nga kritikat dhe disa nga detyrat e shtëpisë që kalon BE-ja për sa i përket kryesisht monopoleve të vendosura në ekonominë shqiptare dhe duket se po pengojnë disa pjesë të caktuara të ekonomisë shqiptare. Çfarë mendoni të bëni në këtë drejtim? Do me thënë për shpërbërjen e monopoleve, gjithashtu edhe për sa i përket lidhjeve të kompromentuara, gjithmonë sipas kritikave dhe raportit të BE-s, lidhjeve të kompromentuara të politikës me interesat caktuara ekonomike, që dhe këto në një mënyrë ose në një tjetër kanë pasur ngarkesa negative në gjithë jetën politike, ekonomike, por edhe për sa i përket kritikave të ashpra në drejtim të Shqipërisë. Faleminderit. Ju falenderoj për risjedhjen e këtij sensibiliteti kritik edhe në bisedën e sot me të drejtë për drejtë. Qeveria sot është institucioni më i monitoruar dhe i detyruar për transparencë të punës që kryen. Rezultati i punës saj matet nga qytetarët, nga operatorët ekonomik dhe nga partnerët ndërkombëtar. Pasoj, ne jemi në një tranzicion i cili jo vetëm s'ka arritur të zgjidhë të gjitha problemet në 12 vjet, por natyrisht nuk ka arritur të kuroj të gjitha çështjet e trashëguara apo të krijuara edhe në një tranzicion kaotik në një qeveri apo në ciklin e jetës së një qeverie, të një ekzekutivi. Për pasoj, unë dua të ju siguroj se çështjet e hapjes së tregut, pra të shpërbërjes së pozitave monopol të cilit do, apo të favorizimit politik të pozitave të operatorve ekonomik në treg, shmangja nga konkurrenca për shkak të mbrojtjes politike apo shtetërore, konflikti interesave që mund të sillte favorizimi politik i sipërmarrjes, apo abuzimi i funksionarëve politik apo publik me detyrën në favor të përfitimeve të paligjshme tregtare, janë të gjitha çështje të agjendës së reformave, të negociatave dhe të monitorimit të Shqipërisë dhe të qeverisë së Shqipërisë me Bashkimin Evropian dhe me organizatat tjera me cilat punojmë. Po ju sjell një shembull. Ju lutem, po flas me një zonjë. Tha se mbaruat. Mendova se mbaruat. Po e tham një herë që edhe mua s'më durohet sa të hym në NATO apo në Bashkimin Evropian, por çështja jonë e përbashkët është të disiplinojmë padurimin. Më falni se nuk e kam përjashtuar se këtë. Çe kjo pyetje ishte. Pra duhet të them, po marr këtë shembull. Në Washington biseduam dhe për fatin e rrugës së Shqipërisë
drejt lotarisën i veçarit. Millennium Challenge Account është programi i posaçëm i lëshuar nga presidenti Bush për vende padurimin vazhdoni pa kuroni së bashku me mua. I lëshuar nga presidenti Bush për vende të reja me demokraci në zhvillim dhe që ka nevojë për asistencë nga demokracitë e konsoliduara. Tu ka 5 kategori treguesish që të klasifikojnë ose jo. Në kohë, sigurisht, vlerësimi bëhet i përvitshëm. Dhe në maj, bëhet klasifikimi i parë përfundimtar. Në klasifikim të regusit kryesor janë ato të çështjeve që ju ngritët me shqetësim. Pra të luftës kundër korrupsionit, të menjanimit të konfliktit interesave, të shmangjes së abuzimit politik me detyrën e administratorit publik, apo të hapjes tregjeve dhe të respektimit të standardeve të tregjeve globale nga një qeveri e caktuar. Shqipëria është parakualifikuar në listën e 63 vendeve që do të vazhdojnë të filtrohen nga zyrat posaçme amerikane që nga USAID. Ju dini që takova drejtorin ekzekutiv saj Natsios që vizitoi Shqipërinë kur ishte në verën e shkuar në shtator, ansambli fantastik që solli një kanal tjetër në Shqipëri, ansambli rus. Balçojeve. Pra Natsios, i cili ashtu si drejtuesit e majorancës republikane në Kongres dhe në Senat që do të marrin vendimet pas filtrimit përfundimtar, më siguruan se jeni në rrugën e durë për të kualifikuar. Pra, të gjitha sensibilitetet pozitivisht kritike që ngrini edhe ju përfaqësuesit e medias i shërbejnë për shpejtimit të luftës dhe të rezultateve që mbyllin procesin e mbrojtjes së tregjeve nga monopolet apo nga influencat politike. Në qoftë se do më pyesni a ekzistojnë sot monopole, duhet ju them që kam të njëjtën vëmendje dhe detyrë akoma më të madhe se sa e juaja ja, për t'i shpërbërë ato. Por nuk besoj se të gjitha vlerësimet publike për grupe monopoliste në treg i qëndrojnë ballafaqimit me faktet, sepse faktet monitorohen jo vetëm nga unë. Me që Briseida është zonjë, pyet i si, për t'i dhënë përgjigje. Ka instrumentat të tjerë përveç legislacionit edhe më të ri, që është miratuar dhe përmiratuar, të rritë e kligji që po përfundon, që më njënon konfliktin e interesave, nuk ka mjete më transparente e kontrolli sesa komisionet e posaçme të hetimit parlamentar për çështje sensitive si kjo. Nuk ka asnjë mundësi për të mbrojtur pozita të korruptuara në treg për shkak të favoreve të politikës, përballë jo vetëm komisioneve të kontrollit kushtetues të vendit, por dhe kompanive të specializuara të auditit ndërkombëtar, të cilat përzgjidhen me tender të hapur. Dhe nuk besoj se audit më të mirë se kaq mund të bëj një gazet apo një opozit. Problemi... Më lejoni, zoti Alban, të marrë njërë pyetjen e zonjës Mema për punën e monopoleve. Unë nuk jam partizani ideës që zoti Nano ka monopolizuar jetën ekonomike të vendit e atër shka politika bën gjdo ditë. Por në Shqipëri ka një frymë monopoli që sa vjen dhe zjerohet me hapa të jashtëzakonshme. Le ta thjeshtojmë problemin. Të marrë, të lutem, të marrë një problem fare të thjeshtë. Duke u krijuar një shtrati monopolit për vite me radhë, për të gjitha qeverisjet, po mbrin në një ditë ku grupimet post të madhrave të ndryshme, të grupimin ekonomi,
po vendosin, po bëjnë dhe në nënshkrime, thresin në pjesën më të rëndësishme të një lloj biznesi dhe nënshkruajnë për çmime standarde jashtë të cilave vendosen gjoba dhe penalitete brenda një komuniteti. Kështë një shembull të flasim në mënyrë më të kuptueshme për njerëzit edhe për publikun. Në ndërtim. Kush? Në sektorin e ndërtimit. Dhe për çfarë dokumenti apo marrëveshje të fshehte? Pyes institucionet tuaja dhe ke marrëveshje të këtyre institucioneve, të këtyre të biznesmenëve më të fuqishëm për marrëveshjen e marrëveshje për të mbajtur çmime standarde në tregun me drejtorinë e tatimeve? Jo. Po. Marrëveshje të grupit të një grupi biznesmenësh për të mbajtur çmime standarde. Në qoftë se unë ul çmimin e këtij produkti që shes, jam i penalizuar nga pjesa tjetër e grupit. Kjo po bëhet një frymë. Kjo është marrëveshje e brendshme e ndërtuesve? Po. E shoqatës së supermarketëve të ndërtimit. Është monopol pra. Nuk eliminon totalisht tregun e lirë. Jo, të lutem të kuptohemi. Jo, unë nuk përjashtoj që të ketë edhe marrëveshje masonerie në supermarketin shqiptare. Po kthehet një frymë në të gjithë jetën ekonomike shqiptare. Unë nuk ngutem për të bërë këtë konkluzion. Nuk janë miqtetuar si shton në grupimet politike, nuk janë jo, jo, unë jam po kaq armiqësor sa ju ose ti, i gjithë opinioni publik ndaj monopolizimit në mënyrë të fshet të tregjeve apo për shkak të marrëdhënieve privilegjuara me politikën. Por çfarë instrumente ka qeveria, ka shteti për ta kontrolluar këtë? Në perëndim je i penalizuar përballë një akti tillë. Së pari ne na duhet ta hetojmë së bashku këtë gjendje. Pra unë ju falenderoj për informacionin suplementar apo më të freskët që sillni e para. E dyta, gjithandej. E dyta, më lejoni që edhe unë të jemi duruar për t'ju thënë që nuk ngutem për ta përgjigjur fenomenin në këtë mënyrë. Sepse kam detyrë të hetoj dhe të veproj. Dhe më në fund të kërkoj nga terminalet që ndëshkojnë të penalizojnë përgjegjësit. Terminalet që ndëshkojnë janë ekzekutive, janë organet fiskale, janë dhe të shtetit ligjor, prokurori, gjykata. Shpesh ne nuk arrim të mbyllim ciklin e performancës së veprimeve të qeverisë apo të administratës, sepse gjyqësori nuk përgjigjet me të njëjtin produkt që qeveria apo administrata në çfarëdo niveli fut tek akuza e shtetit që është prokuroria. Këtë e dim apo? Dhe këtu nuk po ndaj përgjegjësin apo po shes përgjegjësin. Sepse duhet të kuptojmë kur negociohet me Bashkimin Evropian apo kur merret detyrime ndërkombëtare, siç është dhe agjenda e integrimit, natyrisht pala është qeveria që negocion dhe për marrëveshjet e detyrimeve caktuara duhet votoj kuvendi i Shqipërisë. Prandaj kur dalin raporte të vlerësimit të vendit, natyrisht që qeveria është në interlokutori me cilin flit. Po jo të gjitha përgjegjësit dhe detyrat janë të qeverisë. Jemi një republikë parlamentare. Dhe unë po kërkoj të kuptojmë një lloj që terminali i produktit përfundimtar të një pjesë ndërtimtarisë qeverisë është kuvendi, është ligjvënia. Edhe ka shembuj të përsëritur që u cilësohen edhe në raportin e fundit të BE-s për obstruksion të një pjese të kuvendit që vonon produktin legislativ që lidhet me agjendën e reformave të integrimit. E dyta, terminali i punës së ekzekutivit që ka gjatësi specializuara për luftën kundër krimit, trafiqeve, korrupsionit, evazionit fiskal apo monopoleve në treg, është gjyqësori. Dhe mbi këtë bazë, unë nuk e lë problemin jetim, unë jam kryetari ekzekutivit sepse jam kryetari majorancës, dhe me të dy autoritetet kërkoj që majoranca të sjellë kuvendin në ritmin e produktit ligjvënës, pra të projektimit të legjislacionit, ja 8000 faqe deri në antarësimin e plot në BE, dhe me autoritetin jo të kryetarit majorancës, por të drejtorit, të drejtuesit të ekzekutivit, në bazë të kushtetutës, të ndërtoj marrëdhënie dhe marrëveshje të bashkëpunimit partnerial midis institucioneve, edhe me prokurorinë, edhe me kontrollin e shtetit, edhe me shërbimet inteligjente, edhe me
konferencën gjyqësore apo Këshillin e Lartë Drejtësisë, për shkak marrëdhënieve që ka Ministria e Drejtësisë me to, një veprimtari të koordinuar që siguron produktin deri në terminalin përfundimtar. Pra, më lejoni t'ju them që për të gjitha këto ka një legjislacion shumë efikas. Ka institucione që nuk janë kaq efikase sa legjislacioni. Ka kapacitete administrative që po rriten edhe në administrimin e ligjit, edhe në administrimin e kontrollit apo të auditit, të cilat janë në ndryshnin, jo vetëm Bashkimit Evropian, por dhe të opinionit publik vendos apo të medias dhe të majorancës apo dhe të opozitës, për të sjellë të njëjtën përgjigje ndaj çështjeve që shqetësojnë publikun. Pra, ndëshkimin e përgjegjësve, shkatërimin e situatave të deformuara apo të privilegjuara në treg, dhe më në fund transparencën e titullarëve. Siç e dini, për herë të parë si vjet, tashmë mbyll procesi i të gjithë atyre që varen nga ekzekutivi apo i anëtarëve të majorancës. Më vjen mirë që dëgjova drejtuesin e opozitës të deklaroj që edhe opozita e ka kryer këtë detyrim ligjor, që vuri për herë të parë në zbatim një legjislacion të ri për deklarimin e pasurisë së përfaqësuesve. Jo vetëm në ekzekutiv, por në gjitha funksionet ku influenca e opozitës në raportet e tregut mund të jetë dëmshme dhe pa ne kontrollohet pasuria. Për herë të parë çdo deklaratë pasurie është shoqëruar me autorizimin për të kontrolluar ndaj Inspektoratit të Lartë Shtetëror të Kontrollit të Pasurive. Këto janë instrumentet, me këto instrumente punon dhe bota, për këto prioritete dhe për shtuar këto kapacitete, monitorohemi dhe vlerësohemi nga partnerët, për këto ka financime, ka dhe ekspertizë, unë nuk besoj se në arrijohet të shpikim do një gjithë tjetër, përveç mirë kuptimit të këti dialogu publik, sepse dhe media është një instrument shumë i fuqishëm, jo vetëm transparencë, por dhe denoncimi. Dhe terminali është teti i së drejtës. Më gjemë. Shkoj qik gjatë, zote kërëministë. Shpjegimi ishte në qik i gjatë. Nëse në leo të bëjmë kritika. Ose, ti bëjmë... Shqecimi ishte shumë i përgjithshëm. Ne kemi ardhur për bërë pyetje, jo për dëgjuar përgjigje pa pyetje. Kështu na kanë thënë pak. Ja për batuta sot. Jo, nuk e them për të krijuar një çik atmosferë. Ndjes. Nuk është KPD. Jo, unë desha të di një gjë. Jo, unë po. KPD është dhe Majdani tani, po mos u ngutesh. Është ai, prandaj është për pjesë. Është si lavatriçe. Unë desha. Unë nuk përshtoj ti, po është Majdani. Fakesh po. Unë desha të di një gjë mbase ata që na shohin duan të dinë më shumë se sa unë. U tha me plot drejtë që ne jemi një hap më tepër afër NATO-s. Po, mbase ai shikuesi i thjeshtë që është tani po shikon në këtë orë të vonë, po dëgjon fjalët tona, do të kuptojë, çdo më thon një shqiptar i thjeshtë, një hap më afër NATO-s. Kjo ishte se e di që s'do vi më radha dhe do bëj dy pyetje direkt. Se jemi një tufë njerëz. Do përpiqem të jem i shkurtër dhe i shkoqur. Do të fare me pak fjalë sepse kam një qytetar shok që presin të bëjmë pyetje. Një qytetar i thjeshtë shqiptar lëviz më i sigurt në një vend që hyn në atë që dikur quhesh ombrella e sigurisë perëndimore. Nuk është në Shkoqër, prandaj po e pyes. Nuk është në asnjëherë Shkoqër. Një qytetar që nuk rron vetëm me rrobën, po ka dhe kursime, ka dhe pron, do të shfrytëzoj dhe elementet e trashëgimisë apo të investimit edhe për të kufive në një zonë të sigurisë së NATO-s, është më i mbrojtur për kursimet, investimet, fitimet, pronën e tij. Në një vend që antarësohet në NATO apo është afër antarësimit në NATO, nuk mund të lejohet politika të sillet në mënyrë primitive. Pra, të shkelit drejtat dhe liritë themelore të qytetarit thjesht. Nuk mund të zbarritet pa fund sjellja korruptive e gjyqtarëve, e prokurorëve, e ministrave, e deputetëve, e kryeministrave apo e drejtorëve të shërbimeve të fsheta. Në një vend të sigurisë së NATO-s,
është më i sigurt dhe kapitali i huaj që duke aktivizuar resurset vendase krijon më shumë punë dhe bënde punësimi, më shumë mirëqenie, më shumë zhvillim dhe sigurisht në një vend të sigurisë së NATO-s janë më të mbrojtura lëvizjet e lira të qytetarëve. Faleminderit. Më lejoni të thotë një element, sepse këshilla më e përqendruar, më e dobishme, më dashamirëse ndaj shqiptarëve, Shqipërisë dhe zhvillimit ton perspektiv drejt perëndimit vjen nga protagonistët më kryesor të shoqërisë amerikane. Po marr presidentin apo kryetarin e bordit të Exim Bankut që ka paksuar shkallën e riskut për investimet private në Shqipëri. Që është një hap gjithashtu drejt investimeve më të mbrojtura të huaja në vendin tonë. Këshilla e tyre e sintetizuar në mesazhin e tartë, mes është investoni, kujdesuni për kualifikimin dhe edukimin, arsimimin e njerëzve. Që duhet të jetë më arsimim ideologjik, nuk duhet të jetë edukim partizan, por duhet të jetë edukim profesional që sjell në procesin tuaj të hapjes mbrojtjen e aftësive tuaja konkurruese si sipërmarrës. Shembulli më i shkoqur për këtë gjë është përse 10 vjeçarën e fundit, ju e dini, është zhvilluar më shumë ekonomia e re. Ajo që quhet virtuale, ajo që lëviz në një treg virtual që shumë prej jush e realizojnë nëpërmjet internetit, thjesht. Ose transaksionet tregtare dhe financiare që realizojnë nëpërmjet internetit. Sepse kjo ekonomi është më pak e rregulluar tradicionalisht. Ktu ndërhyn më pak se në çdo tjetër, në çdo gjë tjetër qeveritë. Kjo është një fushë ku legjislacioni ndërkombëtar ende nuk është i plot. Dhe pra, po kjo është një fushë ku duhet arsimim shumë i lartë dhe kualifikim profesional shumë konkurues për të kapur beneficet e një fushe ende të lirë. Dhe unë besoj që përveç resurseve që shqyrë po panandotur ambientit, resurseve natyrore, po na shfrytëzojnë disa kompani me koncesion të huaja, ne duhet të aktivizojmë resurset e punës, resurset e aftësisë shqiptare për sipërmarrje që dhe prodhi e dashuron aq shumë. Ky vend është i gjallë dhe duhet të shpejtojë ritmin, të vrapojë Shqipëria, për shkak se shqiptarët janë shumë sipërmarrës. Dhe kur sipërmarrja e tyre mbrohet nga ligji dhe nga politika, kam përshtypjen që kjo bëhet më mirë në rëmbrellën e NATO-s. Mirë, me që unë e mora... Po, zoti... Për të mos u larguar nga profitimet, Tosi, në vijim të pyetjes që bëri Tosi. Jemi të lumtur që të reaktor nga antarësimi në NATO, por unë dohet të dija që të ishë në NATO duhet të kontribosh me makina, me karburant, me ushtar, me kapele, me gjaketa. Janë bërë logarit qëfar kostoje ka ekonomia shqiptare për të futur në NATO dhe a kemi takat në këtë gjendje që jemi ta përballojmë këtë kosto, sepse mos na dalim më vonë që na thonë që do urri telefoni sepse është kushti që për të hyrë në BE, urritën drita sepse doni të hyni në BE, ta dim për të hyrë në NATO, çfarë do paguajmë? Atëre, të bëndë që komor, e këni kapur dhe ju të medjes që një nga pjesë zate vockla të agendës planit të veprime për antarësim, ishte dhe likuidimi i armatimeve apo i veshmbathjeve ushtarake të tepërta. Dhe ne dërguam me vendim qeverie, kështu e ka ligji, 3000 helmeta për ushtar në Afganistan. Doli një vlerë e caktuar që nuk pas paguhet nga askush, dhe për këtë duhet vendim qeverie. Pra po i paksojmë kapelet dhe helmetat e vjetra. Ndërsa, po marrë një shembull tjetër që kostoja e një komandoje që funksionon në Afganistan apo në Irak aktualisht është 36.000 dollar në vit ose 3.000 dollar në muaj. Në qoftë se do të shtonim dhe koston e logjistikës mbështetëse,
e cila nuk kërkon ndonjë investim të ri financiar, sepse ushtria e Shqipërisë nga vendet anëtare të NATO-s, italianët, amerikanët, turqit, grekët, gjermanët, dihen partnerët, ka marrë deri më sot mbështetje logjistike me mjetet transporti dhe me pajisje të tjera komunikimi që i shërben rritjes aftësive ndërvepruese me shtabet dhe ushtritë e vendeve anëtare të NATO-s, të cilat kanë një kosto. Ne mbështesim kontingjentin tonë në Afganistan apo në Irak me logjistikën tonë. Natyrisht ne punojmë krahas dhe nën komandën e divizionit 101 të Këmbësorisë Amerikane. Por logjistika është e jona. Pra kosta mund të jetë më e madhe se $36,000 për çdo ushtar që merr pjesë në operacione paqëndrueshme i atë vendit. Por nuk është investim buxhetor i ushtrimit vjetor. Përpasoj me logjikën që shumë objektivisht nga smoj zoti Boxhaku. Çdo shpenzim për siguri i ul kostot. Dhe e dyta, nuk besoj që të jemi të sinqert deri në dhimbje, se pas këti hapi cilësor që odhëm drejt NATO-s, do rritë në tarifat e telefonit. Më të këtë abuzime të ndonjë drejtusi, apo pa mundësi shpjegimi të ndonjë tjetëri, por hapja tregjeve është një nga kushtet e kapja standardeve për të antarësuar në bëhe. Dhe me që jemi të telefoni, është e pa mundur të hapen tregjet dhe të zhduken monopolet, edhe Alp Telekomi është një monopol në treg, por është duke është përbërë, në kuadrin e ristrukturimit drejt privatizimit, ka vetëm një kompani fikse telefonash, por ka më shumë se dy, për kujtoj licencën e tretë që i dha Alp Telekomit, të telefonisë celulare, që pa hapet tregu, por në tranzicion fiksohen monopole në momentet caktuara, që sjellin kosto më të mëdha se çmimet apo tarifat e trashëguara. Hapja e tregut për kompani ende publike apo shoqëri anonime të rëndësishme që ofrojnë shërbime jetike për qytetarët, për popullatën, energji, telefoni, ujë, apo post telekomunikacion tjetër, nuk mund të vazhdojnë konsiderohen në kushtet e hapjes së tregjeve dhe të antarësimit me tregjet globale të BE-s gjithashtu, si dhurata të Zotit që paguhen nga buxheti dhe konsumatori merr falas. Natyrisht, ndonjë menaxhim logjik të kostove që sjellin reformat, dhe prandaj ka dhe instrumenta dhe politika që mbrojnë shtresat më në nevojë, derisa të vimë në pikën kur për shkak të hapjes tregut të përfshirë së shumë operatorëve në treg. Për shembull, tregu i energjisë është liberalizuar në mënyrë të konsiderueshme, sepse tani ka dhe operator privat në treg, siç janë hidrocentralet me koncesion apo TEC-i që do të ndërshkruhet nesër me Bankën Botërore që nis të ndërtohet në Vlorë. Pra, janë operator privat që hyn, normalizojnë tregun, shtojnë konkurencën, të cilat ulin koston. Dhe natyrisht, qeveria deri në momentin e finalizimit të procesi duhet të mbuloj me subvencione buxhetore shtresat më në nevojë. Por ama është $250 milionë kostoja e 3 viteve të fundit në mbulimin e në kompensimin e buxheteve të familjeve më në nevojë për shkak të liberalizimit të çmimit të energjisë elektrike në 2-3 vjetë të fundit. Sotinano, a mund të ndërhyj të bëj një pyetje, sepse kam përshtypjen që shpesh kushtet e vëna nga BE-ja kanë brenda dhe spekulimin. Dhe kam përshtypjen që duke i thënë fshatarit që hapja e tregjeve, globalizmi, ne krijojmë një lloj antagonizmi midis kushteve të vëna nga BE-ja dhe një politike të brendshme që duhet ta orientojmë në një drejtim të caktuar. Kushtet e BE-s nuk i thonë fshatarit shqiptar ose Shqipërisë të blejë edhe barin, që edhe mollën, edhe dardhën, edhe hudhrën ta blejë nga Kina, nga Suedia, nga Afganistani, nuk e di se nga.
Këtu janë dy probleme që ndërthuren, por nuk janë të njëjta në vlerësimin tim. Një ekonomi në hapje, që natyrisht reformohet për të pranuar në tregjet globale, humbet kapacitet e prodhuese. Detyrohet të kalojë nga prana publike në pranë private, dhe privatizimi i tokës në Shqipëri ishte një nga reformat më të rëndësishme që është bërë me konsensus politik në fillim të viteve 90, që sigurisht sjellin pasiguri në raport me tregun të prodhuesve apo të fermerëve në rastin konkret. Problemi i paaftësisë konkurruese të fermerëve shqiptar, sepse natyrisht toka e Maqedonisë nuk është më pjellore se jona, as për barë, as për fruta, lidhet me dy mangësi kryesore. Shkalla e vogël e ekonomisë, janë rreth 600.000 ferma me më pak se 1 hektar. Dhe tani, detyra e politikës, detyra e politikave për stimulim prodhimi dhe tregu, që prapë janë të qeverisë dhe të kuvendit. Detyra e medias, detyra e sipërmarrjes, është zgjerimi i kooperimit midis ekonomive, në mënyrë që të arrim madhësinë e ekonomisë që mund të konkurrosh me kosta dhe me çmim, me mollët apo me barin Maqedonas. Problemi i dytë është aksesin treg. Nuk janë mbyllur dot ende të gjitha infrastrukturat fizike që ju japin të gjitha zonave të Shqipërisë, madje edhe tokave pjellore si ato të Shtojit apo të Vurgut, ku kanë ikur njerëz në migracion, dalje në treg në mënyrë që prodhimi për cilin investohet, dhe ekonomia e vogël është shumë kursimtare, të mos kalbet, por të shitet. Pra raporti midis kërkesës ofertës së tregut në procesin e hapjes nuk është më kombëtar. Dhe në qoftë se ka rreth 1.5 milion mesatarisht në 5 vjet të fundit, 1.5 miliard dollar të hyra nga emigracioni në Shqipëri, dhe ka më shumë se 1.2 miliard që dalin pothuajse mesatarisht çdo vit për importe, kjo do thotë që aftësia blerëse, konkurimi me kosto dhe me çmime e Shqipërisë në hapje po strukturohet në një treg më të gjerë se sa i një lokaliteti apo i gjithë vendit. Në këtë treg ndërhyrën dhe resursi kryesor prodhues, fuqia e punës. Në ekonomitë e vogla, ekonomia është familjare. Nuk është orientuar nga tregu. Dhe puna e krahut, që prodhon vlerë, është pa para. Kjo ekonomi familjare, në kushtet e mungesës aksesit në treg, detyron pronarin të lëvizin emigracion. Pra, tregtari lëviz për të bler barin, pronari i vockull, pa akses në treg, detyron të shesi fuqin punëtore në Greqi, rasti më i afërt, për të nxjerr më shumë se sa një tokë që s'ka lidhje me tregun. Dhe është e papranueshme sot, që toka si ato të Vurgut, më ndihmoi zoti Çakuli, janë më nga më pjellorët në Shqipëri. Të pak në mbajnë mund që dikur kështu kanë qenë, apo jo, zoti Çakuli? Kanë zirë mua atë. Janë të papunuara, sepse minoritarët kanë ikur të nxjerrin më shumë të ardhura për krahun e punës në Greqi, ku ka më shumë akses ndaj tregut global. Dhe unë nuk besoj se po ta fiksojmë fenomenin në një moment të ngrirë, do të vdisnim, apo do të hynim në i konflikt, shtet me media, fermer me sipërmarrës, tregtar me vendas me tregtar të huaj, sepse dhe bari i Istinës erdhi nga Maqedonia. Me që Çakuli do fliste... Jo, me që më drejtuar dhe që ka prodhuar Vurgu, për shumë që ka prodhuar tani Vurgu. Vurgu tani më përjashtimit tim që më nëzori, s'ka prodhim tjetër tani për tani, drejt për tani. Kësha dy pyetje të shkurtra. E para nuk është fare shkurtra. Tani
pas takimit tuaj në shpinë e bardh, informacioni parë zyrtar që erdhi ishte, Nano u takua me Bushin. Bushi shprehu mbështetjen e plot për antarësim NATO. Nërsa Nano u tha gazetareve, nuk dha tha që a i tha Nano Bushit, po ju tha informacion zyrtar, Nano u tha gazetareve jashtë që ishte një takim i tillë, edhe nuk u tha gjë për bisetën, çfarë vlerësimi kishte Bushi për Shqipërinë. Zyrtarisht u tha dhe tjetra që Bushi me Paul vlerësuan shqiptarët si luftarë të lirisë në Irak dhe në Afganistan. Kemi vlerësime të tjera gjatë bisedës që bëtë ju me Bushin në lidhje me demokracinë shqiptare, me qeverisjen, me reformat, ose me lidhje në politikës me krimin, si që thot Jeffrey për ditë? Kjo është pyetja pa. Unë e kuptoj pse ti ndale hovin këtu, se si duket për arsye përvoje tonë të përbashkët, s'ka pas gjë personale, mos keq kupto. Mund të kishe pyetë çfarë bëjdove me Tenetin, për shembull. Jo, jo, me Bushin. Do më thënë, më lejoni t'ju them. Është detyra ime të ndaj me ju vlerësimin, informacionin, apo gjithë diskutimin me Bushin dhe të Bushit për Shqipërinë, apo për vendet tjera që po i afrohen botës euroatlantike. Por për mua ngjarja më e rëndësishme është ngritja e flamurit shqiptar në ceremoninë e zgjerimit të NATO-s dhe deklarimi publik i presidentit amerikan, i sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Skefer, se Shqipëria, Maqedonia dhe Kroacia po ndërtojnë një demokraci të fortë. Në takimin tim në zyrën ovale me Bushin, në krahasim me qeveritë më pashme, zotin Nazarko. Me ato aspirantët të tjerë. Tani, unë nuk jam tu për të komentuar Bushin. Ju analistët komentoni dhe mua dhe Bushin. Unë për të që tha Bushin, dhe kjo është një fakt i thënë në CNN, dhe cila transmiton të besoj me më shumë tjera se gazetet ku shkruan ti, ngjarjen dhe fjalimin publik të presidentit Bush në ceremoninë e zgjerimit NATO-s, ku flamuri ynë kombëtar i përbashkët u valvit në duar marinësish. E dyta, Bushi në sintezë ta, you are doing well. Pra, po veproni mirë, po eshte në drejtim në dur, dhe ne e kuptojmë mirë gatishmërinë tuaj për pjesën e mbetur të progresit. E treta, këto çështje nuk janë kaq konspirative, pavarësisht se si arrin ta pasqyroj zëdhënësi im apo i Top Channel që ishte aty. Sepse këto janë çështje që jo vetëm qarkullojnë në të gjitha qeveritë dhe institucionet me cilat ne punojmë, por dhe në rekordet e ngjarjeve të tilla regjistrohen si vlerësime të performancës në krahasim me vendet tjera, dhe Serbia dhe Malizi nuk ishin të pranishme. Natyrisht ka një proces angazhimi të NATO-s apo të Bashkimit Evropian që i kërkohet edhe vendeve të Adriatikut, treshja, për të vendosur një raport, një dialog dhe një proces për integrimin dhe të Serbi-Malizi dhe të Bosnjë-Hercegovinës në procesin e afrimit për antarësim në NATO dhe në Bashkimin Evropian, vendet e Adriatikut e kanë marrë këtë angazhim, është i shprehur në samite tre palqe të tyre, por ama vendimin për shpejtësitë e ndryshme, diferencimin e vendeve, apo të kohës së zgjerimit me vendet e reja të këtyre organizatave globale, nuk e marrim ne, dhe aq më pak mund ta marrë një shoqatë jo qeveritare. Mirë, para se të bëjmë një shkëputje mbetja e fundit. Ministër, më lejoni t'ju rikthej rreth 10 vite më parë, kur ju gjendeshit në Burg,
dhe tekstualisht një letër që në letrat që shkruanit nga burgu keni shkruar. I shkruanit kolegëve tuaj në Partinë Socialiste. Të dashur koleg, Berisha po përpiqet ta kthejë Shqipërinë në rezervat të Amerikës. Po ju rikujtoj se prioriteti ynë mbetet Europa. Në për këtë kontekst, rreth për këtyre viteve keni mbajtur një fjalim ku jeni shprehur se gisht për arrestimin tim kanë dhe ish ambasadori amerikan Ryerson dhe zëvendësit i Chris Hill. Desha di pas një dekade, keni ndryshuar ju apo Amerika? Kemi ndryshuar të gjithë, sepse kishë një proces njohjeje midis palëve që ofrohen. Natyrisht, përfaqësuesit votojnë në vendin e vetë, dhe besoj se ka kaluar koha kur mund të spekuloj në media apo me votuesit që mua më do Amerika, atë tjetër nuk e do, kjo nuk prodhon më vota. Por ama, në një proces afrimi për njohje, ku as Amerika nuk është statike, ku as NATO-ja nuk është e dhënë njëherë për gjithmonë se po zgjerohet, ku edhe kufit e Aleancës Atlantikut apo të sigurisë nuk janë më ato të luftës së ftohtë, të murit të perdes së hekurt midis vendeve të NATO-s dhe traktatit të Varshavës. Të kuptohemi, flitet rusisht në zyrën avale. Duket se bien dhe stereotipe, arsyetimi, edhe paragjykime, plotësohet dhe dosje, që informojnë palët dhe jam i lumtur që e kam kaluar këtë provë. Jam i lumtur që Shqipëria po e kalon këtë provë. Jam tre herë i lumtur për shkak se përfaqësova Shqipërinë në këtë ngjarje të madhe që na vlerëson që po kalojmë këto prova. Dhe për ta mbyllur të gjithë me humor, nuk besoj se zëdhe kësha kaluar këtë provë me që vizitova Langlin. Pra, selin gjëndërar të cijas. Ku sa po hymë, ta një mërë e di që ka shumë miqë të Agimi Sakut, të si që ka dhe qef mbetës nga Agimi Sakut që s'mle mua të komunikoj me qatë tjerë. Sa po hymë, Agimi Sakut i jave një dhurat të vockëllë, që pas taj kërë hapë ishte një sahat me simbolin cia, dhe i thonë, zotri, ju keni ditë lindje në nesër. Që ka rrëdhu në raportat e kur keni yrë. Mirë. Pra, në Amerikë të kontrollojnë dhe unë i përgjigja pyetjes betesh. Oke, okay, atëre, bëjmë një, jo, bëjmë një shkudje të shkurë dhe publicitare për para se të vazhdojmë. Kemi akoma gjëra për diskutuar. Mirë pra, jemi rikthyer në studio. Oke. Okay. Jemi rikthyer në studio pas ndërprerjes së shkurtër publicitare, kujtoj që jemi duke folur me kryeministrin e vendit Zotit Fatos Nano pas vizitës që ai ka pasur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në vogël që nuk janë vetëm unë duke biseduar, po së bashku këtu mund shikoni dhe gazetarë nga më të njohurit të mediave të shkruara dhe elektronike. Ndërkohë që do të kërkoja edhe një lidhje direkte tani me Kosovën, ku janë dy gazetarë të tjerë kolegët tanë, të cilët mund t'i shohim në ekran, është Nasir Miftari, zëvendës kryeredaktor i Kohës Ditore dhe Lundrim Aliu, gazetar në Koha Ditore. Mirëmbrëma Miftari, mirëmbrëma Aliu. Mirëmbrëma Albaz. Atëherë, besoj na keni ndjekur deri në këtë moment në bisedën që ne kemi zhvilluar. Nuk e di, nëse doni të bisedojmë në lidhje me Kosovën apo keni pyetje për aktualitetin dhe për gjërat më të fundit që u diskutuan në studio. Në fakt ne këto 5 minutat e fundit nuk i kapëm. Me gjithatë pyetja jënë, e parë do ishte në lidhje me diskutimet që ka pasur kryeministri Nano me zyrtarët e departamentit shtetit dhe në shtëpinë e bardhë, si dhe me zotin Gjorgj Tenet. Ka qenë Kosova e pranishme pa dyshim këto diskutime, base do të ishte i gatshëm të hepnim ndonjë hollësi në lidhje me këto qëndrime që kanë pasur. Mirëmbrëma dhe faleminderit për pyetjen, sepse tashmë edhe bota jon po hapet. Dhe më vjen mirë që
Kur ishte ashim thaqja, po kur shkon Ibrahim Rugova në Amerikë, e pyesin edhe për Shqipërinë, me që vjen nga kjo lagje. Siç më pyetën edhe mua për situatën në Kosovë, apo perspektivën e zhvillimit në Kosovë pas shpërthimit më të fundit dhunës etnike aty. E theksoj këtë fakt sepse një nga kryefjalët kritike pas ngjarjeve të fundit në Kosovë, që detyrova të ndaj me bashkëbiseduesit në shtëpinë e bardh, në State Department, pra kam parasysh presidentin Bush, Colin Powellin, sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, disa prej drejtuesve të majorancës republikane të Kongresit dhe të Senatit, deri në takimin e fundit me Kofi Annanin në kthim në Vjen, lidheshin me gjendjen e Kosovë dhe perspektivën pas asaj çka ndodhi. Ka dy element. Shqetësimi është rritur se mos Kosova ka bërë hapa prapa mbas dhunës më të fundit. Dhe dyta pikpyetjet, kërkesa për mimocion dhe dyshimi për aftësinë menaxhuese të situatës që është krijuar në Kosovë pas bombardimeve të NATO-s, largimit të hordhive të Miloševićit dhe prezencës së UNMIK-ut apo të KFOR-it që po ndihmon Kosovën të rilind dhe të integrohet, janë forcuar. Janë forcuar dyshimet sepse kundrejt padurimit të një pjesë të klasës politike kosovare për prodhimin që duhet dalë nga koncepti standarde për status, ka rritje të pasigurisë për bashkëjetesën e të gjithëve në Kosovë dhe për funksionimin e një demokracie multietnike që po ndërtohet. Në anën tjetër ka një element pozitiv, të cilin unë e ndava me bashkëbiseduesit të rëndësishëm dhe për Kosovën dhe rajonin, që është reagimi shumë i shpejtë i klasës politike kosovare, i drejtuesve të institucioneve vetëqeverisë të Kosovës, në bashkëpunim me zotin Holkeri dhe përfaqësues të tjerë të komunitetit ndërkombëtar në Kosovë, ndaj dhunës, ndaj nevojës për të ndërhyrë dhe të qetësuar njerëzit që të largohen nga dhuna, si dhe ndaj rishfaqjes së angazhimeve për të vazhduar procesin e reformave dhe të ndërtimit të institucioneve të bashkëjetesës që krijojnë status, standardesh europiane dhe pastaj dhe atë të integrimit evropian të Kosovës bashkë me të tjerët. Duhet të kuptojmë një lloj që ashtu siç është hapur Shqipëria, është hapur dhe lexohet edhe Kosova nga miqtë tanë të mëdhenj dhe të përbashkët. Amerikanët dhe evropianët, NATO dhe zoti Tenet e dinë që në Kosovë janë ndjekur kisha, shkolla apo shtëpi serbe. Siç dinë dhe që politikanët kosovar që u ndodhen të përfshirë në valën e fundit të emocioneve të dhunës për shkak të incidentit tragjik me tre fëmijë në Mitrovic, janë përpjekur të dominojnë që turmat mos i manipulohen nga aventurier dhe që turmat të mos dominoheshin nga plaçkitës së pasurisë pas djegjes së shtëpive apo kishave. Ndërkombëtarët miqtan të përbashkët e dinë që në Kosovë ka korrupsion dhe ka uzurpim të pronave të tjetër kuj mbas luftës. Qofshin prona publike, qofshin prona private, qofshin prona shqiptare, qofshin prona serbe. Aleatët tanë e dinë që në administratën kosovare, edhe atë të UNMIK-ut, që t'jemi realistë, ka korrupsion dhe ka abuzim dhe detyrën. Dhe këtë janë smundje që e brejnë demokracinë ose nuk e lënë të rritet. Ndërkombëtarët e dinë, me që në pyetët gjithashtu për zotin Tenet, që Kosova është ende e thyshme nga krimi organizuar apo nga trafiqet që përshkojnë rajonin tonë. Dhe ne bashkojemi me ta, ju bashkojeni me ta, nuk ka nevojt bashkojemi drejt për drejt me njëri tjetërin, se bashkojemi në Bruxelles dhe në Washington me njëri tjetërin, në vendosmërinë dhe rezultatin e luftës kundër këtyre të këqijave,
të cilat për Kosovën, me specifikën që ajo ka, nuk mund të realizohen duke shkatëruar bashkëjetesën dhe institucionet e saj multietnike. Është përsëri fjala për ju, Myftari, Aliu. Zoti Kryeministër, ju personalisht a prisni që Shqipëria të integrohet në NATO pa u zgjidh statusi i Kosovës, dhe në përgjithësi, sa konsideroni se Shqipëria dhe Kosova ndikojnë në integrimin e njëra tjetërës në NATO dhe në Bashkimin Evropian? Ndikojnë shumë, siç ndikojnë standardet për status, dhe unë e mirë kuptoj dhe arsyetimin e kundërt, statusi për standarde. Por ama unë jam kryeministri i një vendi antar të OKB-s, i një vendi që po i afrohet për shkak partneritetit efikas NATO-s, që është në negociata dhe ka një detyrime në marrëdhënie me Bashkimin Evropian apo me qeveritë e vendeve të tjera anëtare të tyre organizatave shumëpalëse, të cilat kanë një rol për të luajtur për Kosovën, qoftë në grupin e kontaktit, qoftë në Quintin ose pesë vendet e mëdha perëndimore parusin, qoftë anëtarët e përhershëm të Këshillit të Sigurimit që kanë adoptuar dhe se kanë ndryshuar rezolutën 1244 për Kosovën. Në këtë pamje, Shqipëria dhe Kosova natyrisht që ndihmojnë shumë njëra tjetrën në agjendën e integrimit. Në qoftë se përballojmë me të njëjtin angazhim dhe shpejtësia është tjetër gjë, sepse institucionet e reja vetëqeverisë në Kosovë nuk ka shumë që janë krijuar. Me tjetër rezultat, forcimin e kapaciteteve administrative dhe institucionale të demokracisë, multietnike për Kosovën e ri theksoj, dhe të rezultateve në luftën kundër krimit, abuzimit, si dhe për krimin e një tregu pasurisht të liqme që regulon zhvillimin tuaj ekonomik. Pra, jo vetëm Kosova dhe Shqipëria ndihmojnë njëra tjetrën, por dhe aplikimi i Kroacisë për antarësim në BE, që u pasua nga i Maqedonisë, për ka tjetër shpejtësi Maqedonia, ndihmojnë dhe Shqipërinë dhe Kosovën për antarësim në NATO apo në BE. Rritja e shpejtësive të vendeve të veçanta rajonit, rrit shpejtësinë e gjithë rajonit. Më në fund, nuk mund të arrihet integrimi i Kosovës dhe i Shqipërisë, i vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, në NATO apo në BE, pa Serbinë dhe Malinë e Zi. Nuk mund të bëhet kjo në kushte jo stabiliteti, apo konfliktesh ndëretnike apo ndërshtetërore, duke pasur një vrim të zezë në mes, si që krijuan ngjarjet e fundit të dhunës ndëretnike për 2 ditë për fatë mirë në Prishtinë, apo në Mitrovicë, apo, si që paracitet sot, me shumë shqetsim në sytë të gjithve, edhe të ndërkombëtarëve dhe aleatëve tanë të mëdhej, gjendja në Serbi, pas zgjedhjeve më të fundit, ku qeveria e zotit Koshtunica është një qeveri e pakicës. Prandaj, sigurisht, njëra dorë lanë tjetërën, dhe të dyja lanë fytyrën, themi në shqiptarët këtej, bëse dhe ju andej. Pra, fytyra është ajo e Shqipes, ne kemi njërën dorë, dorën tjetër e keni vetë. Mirë, falenderojmë Naser Miftarin dhe Lundrim Aliun, ju falenderit, në fakt, kemi dhe shkëputjen, jemi të Kosova, po do këthejmë në Shqipëri se shumë duar që ngrijen. Do këthejmë në Shqipëri atere të apë pyetjen e parë, të apë lojën, sepse duam të ymë pak në mardhënjet pozit-opozit. Ka një lëvizje që quhet lëvizja nanoik, opozita ka rritur të sensibilizoj jo pak njerëz, që kanë protestuar për para kryeministrisë, me gjithse herë keni qënë aty, herë keni qënë ja shtetit, ndërkohë që bëshin protesta. Ose shkë nërbeho që i dilë të rëthinë nga është këshjelës. Me gjitha të, ndjeni në pak i rezikuar nga kjo histori? Unë nuk ndjehem personalisht i rezikuar. Unë nuk ndjehem më pak, apo më shumë i rezikuar, apo i qetë për një sjellje të vjetër, primitive, të konsumuar të opozitës. Në të rast më të isha i qetë. Se sa... Edhe opozita ishte i qetë në sheshën, sa herët, patë? Jo, kur opozita përsërit dhe konsumon vetë vetën, jem dhe unë akoma i qetë, se sa opozita i qetë. Pra, përshkak se janë provuar të gjitha, përfshi dhe kërkimin e kokës kryeministrit prap Nano, puçi i dështuar në shtatorit 98, dhe s'ka në rezultat.
përsëri zgjedhjet kanë qenë demokratike. Në rastin konkret, mua s'më shqetëson asgjë më pak dhe asgjë më shumë se sa ritmi dhe klima në cilin kryen reforma. Natyrisht, reforma të ecën më shpejt, kur ka një konsensus bipartizan dhe një mbështetje më të gjerë se sa majoranca në spektrin parlamentar për domosdoshmërinë e transformimeve dhe për kostot e tyre. Nuk besoj se opozita po fiton ndonjë mbështetje të madhe me obstruktivitetin e saj. Nga brenda apo jashtë? Nga jashtë e ka humbur kret. Dhe më lejoni mos e përdor në mënyrë të privilegjuar këtë gjë, këtë informacion. Po është i vërtetë. As brenda nuk ka fituar ndonjë mbështetje të madhe. Dhe prandaj unë apo majoranca nuk po i përgjigjemi duke mbledhur në sheshin Skënderbej, lajt thaj një, në të vetmi bulevard, që pasi rregullon Edi Rama e shkatrojnë manifestuesit që marshojnë. Të njëjtët simpatizant nga të katër anët e Shqipërisë, të cilët majoranca e ka më të shumtë. Pra nuk është ndonjë politikë kompetitive, konkurruese, aq më pak e kohës, të t'i bësh tire të gjithë votuesve këtu të vinë në bulevard dhe të protestojnë para zyrave të Fatosnanës apo para zyrave të Sali Berishës. Në këtë pamje, ajo që më shqetëson mua është që ritmin e ulët për shkak të obstruktivitetit dhe të rritjes së tensionit për të ndërmarrë veprime të përgjegjshme për reforma, të cilat janë edhe legjislative, edhe administrative, kur Sali Berisha në ethet e turmave, ndeshën dhe Fatosnanën, ka një administratë që demotivohet për punë. Dhe nuk besoj se Sali Berishës do vazhdoj të interesoj që administrata civile e Republikës së Shqipërisë, që mbrohet nga ligji i shërbimit civil, të mos kryej detyrën, apo, kur ka zhurmë të madhe në sheshe, apo dhunë nga sheshet, ka dhe çake që plaçkisin pronën publike apo private, ka dhe administratorë që kryen me nxitim veprimin e korruptuar që lidhet me detyrën. Mirë. Ajo që më shqetëson është cënimi i klimës politike, sepse ajo shoqërore është më e mirë se ajo politike, për reforma dhe për progres. Vada. Zotë Nano, do rikthehemi së pari një pyetje të mbetur nga... Vada, vetëm të lutem, ti punon këtu në televizion, e di që është vështirë të kthehemi edhe një herë në histori dhe pastaj të kapim paraprimin. Kështu që faleminderit. Nëse unë mendoj që është një gjë që duhet seriozuar. Shumë njerëz besojnë që hyrja e Shqipërisë në paradhomën e NATO-s është merit dhe opozitës. Kam parasysh të rolin e saj të hershëm në vitet ku ju, domthonë, socialistët kishin dyzime për mbështetjen ndaj NATO-s apo jo. Dhe pyetja dytë ka të bëjë me lëvizjen anoik. Dhe vetë opozita besojnë e ka ditur që kjo lëvizje s'ka të ardhme, ndaj ka shpallur një lëvizje gjerë sociale, çka sipas saj parakupton një seri bllokimesh në sigurtat jone administrat, në shërbimin, në shëndetësi, në arsime të tjera. Kjo sipas meje ka një kosto dhe unë dua një përgjigje për te, kush do paguaj, opozita apo qeveria? Faleminderit. Unë më vjen mirë që detyrohem të them që mbritja e Shqipërisë në paradhomën e NATO-s nuk është vetëm produktim. Natyrisht ka nevojë për koherencë, vazhdimësi dhe dinamik procesi deri në stacionin e fundit. Pra unë e njoh kontributin e opozitës në vitet e para të ardhjes saj në pushtet, por nuk mund mos të njoh që opozita u largua nga pushteti pasi shkatroi ushtrin, institucionet, rendin publik dhe kursimet apo sistemin bankar. Kjo është një ndërprerje e frikshme, e dhunshme dhe e kushtueshme. Prandaj, pas kësaj të bëjmë sikur harrojmë dhe për hir të një seance spiritizmi politik të themi opozita ka punuar më shumë se majoranca për antarësimin në NATO,
pa është e dëmshme. E dyta, naturisht që koeficienti i progresit apo ritmi i integrimit për shkak të politikave nxitëse apo bllokuese është ndryshëm. Naturisht kosto është ndryshëm. Dhe naturisht ka ikur koha kur Shqipëria mund të hyjë në kaos social apo institucional, në kaos ekonomik apo aq më pak civil, për çfarë do lloj sjellje të cilit do. Është e pamundur kjo gjë. Një herë e mirë. Dhe kjo është shkallë e pjekurisë në cilin ka arritur sistemi, media, tregu, shteti së drejtës dhe partneriteti me të mëdhenjtë e botës që na rrethon. Mirë. Pra, është e pamundur që këtë kosto ai që bllokon t'ia faturoj të gjithëve. Do jam i sigurt që kjo s'do ndodhë. Okej. Okay. Ragipi, ndërkohë kaloj pak tek çipa mikrofonin. Prap një pyetje mbrapsht në Kanal Alban sepse unë mendoj që ka një pikë interesante ku zoti kryeminist në konferencën e fundit për shtyp përpara një medias në fund vizitës në Washington deklaroi 2 miliardë duhet përgatitemi për të thithur 2 miliardë dollarë. Kjo besoj që ky është një gëzim më i madh se NATO për shqiptarët. Që janë këto para zoti kryeminist? Atëre unë riprodhova një informacion të dhënë formalisht, zyrtarisht nga Watson, presidenti i korporatës amerikane të mbrojtjes investimeve të përtetdetit, OPIC, në darkën e punës, ku merrin pjesë dhe 8 drejtor ekzekutiv të kompanive të mëdha amerikane. Dy nga cilat bën çik humor, e kishin emrin njëra Caci, tjetra Fino. Verifikoni. Mund të jenë, po s'kan bën më as me Naçin as me Baçin. Me Naçin mund të kenë. Nuk ishin minoritare. Ishin majoritare. Si kompaninë në treg. Dhe dallimi i OPIC-ut me Exim Bankun, të dyja kanë bën me ne, është që nëse Exim Banku mbështet eksportet amerikane duke dhënë kredi për investime private amerikane tek ne, apo në vendet tjera, kredi që jeni detyruar të blesh mallra amerikane dhe kjo rrit eksportet, OPIC-u transferon pasuri amerikane për tetdetit duke bërë investime të drejtë për drejta private. Dhe presidenti i këtij institucioni të rëndësishëm financiar të tregut global tha portofoli që ne mendojmë se mund të investohet për Shqipërinë është 2 miliard dollar. Jeni gati ta thithni? Dhe këtu nisi biseda për prioritete, për kapacitete të legjislacionit dhe të administratës për të punuar me kompani të rëndësishme private që bartin këtë investim, për kredibilitet të sistemit bankar, se do kanë rezon në banka, apo të sistemit gjyqësor për zgjidhjen e konflikteve që lidhen me investimin, dhe në Shqipëri ato të gjithin ende shumë kollaj. Dhe mbi këtë bazë ndërtuam një program bashkëpunimi në qershor Watsoni i OPIC-ut do të vinë në Shqipëri për të aktivizuar një numër iniciativash dhe instrumentesh që këtë portofol do nisi ta bëj aktiv. Dhe për sa kohë nuk ka përthithur. E pra, nuk përgjigjem dot sindikuar që morë 2 miliard dollar ja ku i keni. Të gjitha gjërat janë varur, por nuk janë rrushte pa pjekur të dhelprës, që si kapte dot. Mirë, çipa. Zotë kryeminist, zotë kryeminist, ju me entuziazëm u deklaruat për kalimin e skanerit të Washingtonit. A ka pas politikanë të tjerë shqiptarë që i kanë kaluar këtë skaner, ose nëse keni dieni kush duhet ta kalojë përsëri këtë skaner? Dhe dyta, pse në itinerarit tuaja diplomatike mungojnë antarët e kabinetit, e kanë fjalën për ministra, qoftë edhe ministri jashtë? Më lejoni të mos i përgjigjem pyetjes së parë. Se ti nuk mund të marrësh nga unë një informacion që e ke. Dhe për mua nuk është i rëndësishëm përgjigja për këtë pyetje.
E kanë kaluar, se kanë kaluar. Unë jam këtu në një operator privat që kam sendur një skaner tjetër. E kam misore. E dyta, kryeministri. Skaner e donë. Deklaroheshin, hapeshin gjepat apo ku diun se çfarë. Ka dhe një variant tjetër, e ke nga brenda. Ju thani juve. Unë e kalova pra. E qartë pra, po. Kipria ka ende pasuri të virgjëra. Inshallah jetë ti një nga ato. Ne u gëzojmë që ju s'jeni virgjër. E po tani unë do i them, do dushit arbitresh me ne që të na lejtë bisedojmë me Çipën. Atëre, ka një format në cilin lëvizin kryeministrat, i cili nuk mund tjetë i njanshëm, dhe as autoritar që vendos kryeministri i një vëndi që merë pjesë një ceremoni shumë palqë. Vizita ime në shtëpinë Bardh ishte e determinuar nga protokolli i shtëpisë Bardh për të realizuar pa ndonjë ministër. Pra, me ambasador. Për ndonjë vend tjetër që u antarësua kishte ose ministër të jashtëm ose të mbrojtjes. Dhe më në fundë, nuk mund ta vazhdoj këtë bisedë për të gjitha vizitat e mia, në të cilat u lëviz edhe me ministra edhe pa ministra, dhe në Rom dhe iki pas nesër me 5 deputet nga të gjitha racat. Shqiptare pra. Agim Baci, Panorama. Kalor pak mikrofonin tek Agimi. Në Kroacia ka arritur të thith për një vit fonde nga Bashkimi Evropian, ajsa Shqipëria ka thithur për 10 vjet. Dhe çdo fund viti Shqipëria nuk arrin dot të thithë të gjitha fondet që ja akordohen. A përbën kjo një lloj defekti të deklaruar qeverisë tuaj për të thithur fondet administratës? Një dhe e dyta. Edhe kur opozita Po më ikën çfarë element do ta mbaj më afër. Pra, çfarë do të përgjigjem unë për Kroacinë, lutem? Kroacia për një vit ka arritur të thithë fonde, ajsa Shqipëria ka thithur për 10 vjet nga fondet e Bashkimit Evropian. Në çdo fund viti, qeveria shqiptare nuk arrin dot të thithë të gjitha fondet e akorduara. A është kjo një defekt i hapur i qeverisë tuaj? Dhe e dyta, edhe kur opozita arrin të mbledh 100.000 veta në shesh, është kjo një lëvizje e vjetër? Çfarë? Një shfaqje e vjetër e opozitës? Po tani ti mos i vet zero ato aty që marrin pjesë shesh që jemi në barxhë ato investime po desh. Ti je i humor. Me fjalë unë nuk jam numëruar si fondeve që thit Kroacia dhe as i protestuesve në shesh. Jam indiferent se kryeministët ndaj kësaj gjëje. Si kryetar majorance jam shumë sensitiv për pyetjen tuaj. Kroacia natyrshëm nuk jam i informuar nëse është ky raport i 10-1 apo tjetër gjë, por natyrshëm është shumë afër se ne ndaj BE-s dhe është po kaq afër se ne ndaj NATO-s. Pas ka dhe një raport që funksionon ka ndryshëm. Pse? Sepse maturiteti i administrimit dhe i kontrollit publik të institucioneve në Kroaci është më i lartë se tek ne. Nuk ka ndodhur në 97 në Kroaci. Kroacia ka një problem tjetër, bashkëpunimi me gjykatën e Hagës për kriminal lufte. Dhe një nga elementet që solli ndryshimin e majorancës me zgjedhjet e fundit është ky dhe ka ndryshuar qëndrimin e qeverisë aktuale ndaj bashkëpunimit me gjykatën e Hagës. Pra ka element që diku shpejtojnë, diku frenojnë. Por Kroacia, që të krahasojmë tamam, ka një nivel të ardhurash GDP-e për frymë sot prej 6.700 dollarësh. Ne në fund të vitit 2003, me të dhënat e Bankës Botërore dhe të Bankës Shqipërisë, kemi arritur 1830. Tani në këto ditë që flasim, edhe raporti i guvernatorit konstaton rritje prej rreth 10 dollarësh në ditë për frymë GDP. Në mesatarën e 2 viteve të fundit. Jemi tek 2000-shi. Pra jemi 3.5 herë më ulët se Kroacia. Dhe ky është kapacitet thithës, sepse çdo dollar që vjen, çdo njësi vlere që vjen, do njësi vlere brenda, si rregull. Sepse nuk mund të investohet në një vend që nuk kthen paran.
ose nuk ka aftësi ta paguaj borxhin edhe kur është grant apo kredi me kushte të buta afatgjat. E dyta, natyrisht është shqetësim dhe problem në kurim, jo i ri, qeveri pas qeverie, një shkallë pamjaftueshme e thithjes së financimeve të huaja. Por ky problem nuk mund të përballohet kaq thjesht. E para, në 12 vjet Bashkimi Evropian ka dhënë më shumë se 1 miliard dollar për Shqipërinë dhe ja rrëfitur jo më shumë se 70%. Për dy arsye. E para, pati një moment kur u kalua nga programi FAR në programin CARDS. Dhe sot programi FAR përgjithsisht është mbyllur. Që do thotë, kur kishin mbaruar procedurat, qoftë për përgjegjësinë apo vonesat tona, qoftë për përgjegjësinë apo vonesat e administratës së Komisionit Evropian, për projekte dhe financime të programit FAR u dogjën. Këtë çështje ne e kemi arshivuar në fillim të vitit 2003. E dyta, ka dhe sot një numër procedurash që i marrin kohë dhe që në një moment të dhënë nuk e japin gjithë tregusin për aftësinë thithse. Për shembull, sot programi CARDS me cilin punojmë që ka fillimi i vitit 2002 negociohet për kontratat e vitit 2003, jo për kontratat e vitit 2004. Kontratat e 2004 do vinë 6 milionë e 2, inshallah. Dhe kjo është procedur administrative e BE-s, të cilës ne nuk mund t'i përgjigjem me prokurime drejt për drejt apo. Pra, procesi i monitorimit dhe i vlerësimit të kapaciteteve thirrse, pra administrative dhe institucionale që ka Shqipëria si vend që po negocion me BE-n për asocim, përfshin dhe elementin kapacitete për thithur donacione dhe për të respektuar procedura ose si thithen dhe përdoren parat. Kjo është përgjigja. Mirë, ta kalojmë ndarë mandë merë, zëri Amerikës. Gjithnjë më shpeshe në raportet e fundit të Bashkimit Evropian, petet problemi i pamundësisë së Shqipërisë për të zbatuar reformat. Pa, Shqipëria ende nuk ofron garanci për zbatimin e këtyre reformave. Dhe një halkë e rëndësishme zbatimin për zbatimin e reformës kam përshtypjen se është administrata publike, ju përmendët pak më parë te ligjin për shërbimin civil. Por kam përshtypjen se edhe në këtë aspekt ndodhet e njëjta gjë, që Shqipëria e ka legjislacionin e duhur, por megjithatë ky legjislacion nuk zbatohet si duhet. Mund të sjell këtu shembull për shembull që prej 4 vjetësh është krijuar figura e sekretarit përgjithshëm dhe megjithatë të gjithë ministrit vetëm 2 ose 3 mund të kenë mbetur, sepse disa janë detyruar të japin ndërheqje, disa janë detyruar të largohen për shkak të ndryshimeve të ministrave dhe pastaj ky është një reaksion zinxhir që zbret dhe në halkët e tjera të administratës. Ose rasti që para një viti u tha se drejtori i doganës do zgjidhet në konkurs i fundit që u zgjodh u bë me emrim. Kaq e vështirë është për qeverinë të zbatojë pikërisht ato ligje që i nxjerr vet. Unë besoj se duhen ndarë dy kategori administratorësh. Ata të shërbimit civil nga funksionarët politik. Të parët janë të mbrojtur nga ligji i shërbimit civil dhe edhe ndaj padrejtësive apo shkarkimeve të padrejta, sepse kanë mundësi të apelojnë në komisionin e shërbimit civil, i cili në shumë raste pa rregullsitë që ju konstatoni i ka korrigjuar dhe ka urdhëruar kthimin në punë. Sepse paguhen dy fish. Ajo është një kosto financiare gjithashtu për shtetin. Po, shteti paguan ku shkelen drejtet e individit, aq më shumë të një nëpunësi që e mbron ligje. Dhe natyrisht, shpaguan diku shtetër, përse, që ka bërë shkelen. Kjo së është vërtet në çdo rast, kuptohemi, nuk ka... A i që e hoqi nga puna, të paguaj rrogën që mori këtë që u pushua për drejtësisht. E dyta, ka një kategori funksionarësh politik që janë më të pambrojtur, dhe nuk duhet janë të mbrojtur, nuk mund të barazon me teknokratët, apo me nëmpunësit që sigurojnë qëndrushmërinë dhe vazhdimësinë e administratës publike, civile, sepse vinë dhe ikin me majoranca të caktuara, po në Shqipëri ikën dhe me ministra të caktuar. Majoranca brenda majorancave e tjerë tjerë. Ajo që po ndodhë, është shtimi i garancive për të gjithë. Shtrirja e frymës dhe sferës së veprimit të ligjit të shërbimit civil edhe në funksione që deri dje kanë qenë politike. Prandaj, më lejoni ta korrigjoj
pyetjen tuaj, drejtori i fundit i doganave, pasi të tjerat u larguan për shkak se nuk i qëndruan kontratës për respekt, për zbatimin e detyrës, një drejtor i mbrojtur nga NATO-ja po deshëm, në qofë se nuk realizon detyrën, largohet. Drejtori i fundit i doganave është gjetur me konkurs, sepse është drejtori i mëparshëm i tatimeve, ku ka kategorizim dhe ai përmbushte kriteret e kalimit në shërbimin tjetër fiskal, i cili si prirje po bie në peshën e krijimit të të ardhurave, sepse po rritet koleksioni fiskal nga tatimet. Ndërkaq, me qënë se çështjet tilla, dhe unë ju falenderoj për tregjin e vëmendjes, janë ende sensitive edhe në raportin e fundit të Bashkimit Evropian, ne do të marrim pa humbur më kohë. Nuk ka qenë mungesë vullneti politik arsye e vonesës, por ka një legjislacion dhe disa procedura administrimi, apo testimi, apo kualifikimi dhe kategorizimi të nënpunësve, sidomos në shërbimet fiskale dhe doganore, që marrin çiko. Ne, pa humbur kohë tani më, jemi gati, do të kalojmë në shtrirën e mbrojtjes së ligjit të shërbimit civil dhe për doganierët dhe për tatimorët. Nga nivelet më të larta deri tek ato që mbrohen edhe sot nga kodi doganor apo nga kodi fiskal. Ne do të vazhdojmë ta zgjerojmë sferën e veprimit të instrumenteve të ligjit të shërbimit civil dhe mbrojtjen ligjore përkatëse, edhe në emërime akoma më të larta sesa këto, siç janë drejtor të rëndësishëm shërbimesh që nuk përfshihen nga ai civil, përfshihen nga shërbimet sekrete po doni, ku gjithashtu konkurohet. Pavarësisht se në fund ka një mekanizëm që do konsensus midis kryeministrit dhe presidentit. Po përgjithsisht me zotin Moisiu kemi rënë dakord për frymën e kompeticionit me dosje edhe në këtë fushë. Më në fund, sekretarët e përgjithshëm janë krye në nënpunësit civil të Republikës Shqipërisë, që nga ai qeverisë deri tek ai dikasterit. Janë më të mbrojturit pra. Nuk luan dot me ta. Në Shqipëri, ashtu si në Itali, fata la legge trova lingano, gjenden dhe konsensuse për zhvendosje paralele apo më të favorshme për individë, por me funksionin e sekretarit përgjithshëm përgjithsisht nuk luhet. Unë kam rezervat e mia se sa funksionon njëri person në një detyrë apo një tjetër, por dhe unë jam i pafuqishëm për t'i dhunuar në kundërshtim me ligjin e shërbimit civil edhe ata që s'pëlqejnë apo më kundërshtojnë. Mirë, Rudina Xhunga, emisioni Shqip. Leoni, zotë kryeministër, që të ndryshoj disi ngjyrën e pyetjeve, duke mos parë vetëm nga ardhmja, por edhe faleminderit, por edhe nga e kaluara. Kam dy pyetje shumë të shkurtra. Ku keni qenë në datën 9 janar, ditën e tragjedisë në Vlorë, dhe a është vërtet se ju keni vrarë ndonse padashë një njerëz në shkallënuar? Pyetjes së parë dhe të dytë janë përgjigjur. Dhe tani kanë ka përgjigje të dyja? Jo, mendoja se të dyja pyetjet janë përgjigjur. Për të parën jam përgjigjur në fundit që isha apo shkput Kosova. Në koha vizion në Prishtinë. Pra kam qenë në spital në Stamboll. Dorën ditën e diagnozës. Jo, faleminderit, mjafton me asht. Ma thirr në Shqip ta tregoj. Dhe e dyta, kam pasur shumë vrasës rrotull në jetë. Edhe kur kam qenë i lirë aq më shumë. Mund të jetë burra vetë për shumë gjëra, po sinqerisht kam vrarë njëri deri më sot. Faleminderit për dyja përgjigje. Megjithëse mund të kishte gjëra nevojshme në kushtet e mbrojtjes së nevojshme. Mirë, ta kalojmë tek plutën, tek mjaft. Kemi edhe përfaqësues të mjaftit sonte. Përshëndetje. Gjithashtu besoj se keni dëgjuar deklaratat e fundit që edhe televizioni Top Channel ka nxjerrë të Nicolas Gage, pjesë e lobit grek në Amerikë. Unë do të dija pyetja shumë e shkurtër. Çfarë qëndrimi mban qeveria shqiptare ndaj deklaratave të Nicolas Gage, të cilat nuk janë të para të këtij lloji, dhe pse nuk ka reaguar dhe nuk vazhdon të mos reagojë qeveria shqiptare ndaj këtyre deklaratave? Dhe pse Nicolas Gage nuk shpallet persona non grata, sepse duket qartë që të gjitha pretendimet që ai ka dhe deklaratat që lëshon janë
kundër interesave kombëtare të Shqipërisë? Pyetje shumë e vjetër. Ti je shumë i ri për këtë pyetje, domethënë. Prandaj. Do të thyej, jo, mos bëj kupto. Të gjitha termat janë të një epoke. Po edhe gjejmë me termat. Shpresoj në përgjigje 3. Jo, të një epoke që studentët u ngritën edhe në shkollën. Domethënë, qeveria është një gjë shumë serioze, nuk merret me deklaratat e cilit do. Ti mund të pyesh pse kanë pritur unë Nikola Gjegjin. Nuk gjej formulë më të përshtatshme sot se formula që përdori Saliu sot. Erdhi me ambasadorin amerikan dhe e prita. E dyta, Nikola Gjegji është krimtar, nuk është politikan dhe nuk është përfaqësues i ndonjë qeverie apo përfaqësues i ndonjë institucioni që edhe sikur të smendet fare të na bëjë një dëm. Jo. Mirë, meqense në Shqipëri unë nuk e di nga Gjegji këtë gjë, e di nga ai që do them. Ka pak informacion për armiqtë të mëdhej. Se shka që madhe, dhe se shë armik Gjegji. Tani botohet si duash nesër që mori mbretin nanua. Nikola Gjegji e ka çu kadaren dhe e ka ndrogëtuar në Amerikë, kus po i shitesh para se ta njifte asnjë sasi si në Evropë e librave të tij të shquar dhe në Amerikë. Dhe më në fund, Nikola Gjegji është një lobist që deklaratat e fundit që janë bërë të njohura nga Albania, apo jo? Nuk ka nevojë ti kesh një kaset konspirative dhe hangë të madhë se kur do ta nxjerrin këta. I ka thënë në mbledhje në Omonias në Sarandë, që mbledhje publike, një organizate jo politike. Tani, edhe mua shiku nga një herë më ka pas dërgu sa fotografi që filan deputet minoritar imi ose i dikujt partijet tjetër ka shku në mbledhjen e fshet të krerve të organizatës pan e pirote ndërkombëtare. Kjo mbledhje publike, do njeri u hyrë në një salë, o fletë, o dëgjon, o regjistronë. Edhe boton po. Po edhe kur violon ligjet kushtetuese të një vendi në mënyrën se si flet dhe në ato që thot. Po tani, po sigurt të flisnim me violimin që i paska bër sovranitetit ton Nikola Gjegji, unë s'di çfarë thosha, por ato që ta prej çdo gjë apo që thot në një deputet të opozitës. Më thanë një njerëz që bën thirrje për organizimin e Sarandës. Zotë kryeminist, ai detyron nga ambasadori amerikan të shkojnë kort. Kemi, ju lutem. Dhe të kërkojmë minoritet. Unë nuk përgjigjem se kush e detyron ambasadorin amerikan. Po zoti Gjegji është informuar se unë jam i lirë ta çosh deri në fund të investigim kurajoz. Po ju lutem, kemi ikur nga epoka e dhunës verbale. Akti i fundit për shpallje minoritarësh apo mbrojtësish amerikan të minoritetit grek si persona non grata ka ndodhur në 96-ën në kohën e qeverisë së Zotit Berisha dhe ka sjell dëme tashmë të paguara. Pra unë, si kryeministër, nuk kam asnjë arsye të shqetësohem nga deklaratat e cilit do, sepse në një shtet demokratik duhet ta konsumosh shkeljen e kushtetutës apo të ligjit. Dhe dhuna verbale nuk është krim. Për ndryshe, në qovë se për shdo laf që hedhë cilit do, kalimtar apo rezident, do aktivizonim instrumenta penaliteti politik, diplomatik, apo ligjor, dhe e Shqipëria do këta është një izolim. Dhe në dyshë izolimi Shqipërisë nuk varë në Nikola Gjegji. Kalohet pak të zotria. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ju përmendët pak më parë, përmendët pak më parë Kroacia, dhe ju zakonisht përmendni periudhën e pushtetit të Berishës si regjim autoritar. Më lejon të bëj një paralelizëm. Bota përmend regjimin e Tuçmanit si autoritar. Ndërkohë që një vit pas regjimit të Tuçmanit nga 2001 në 2002, Kroacia mori marrëveshjen e stabilitetit e asociimit. Si shembull që 7 vjet pas rrëzimit të këtij regjimi autoritar, ne nuk e marr akoma. Kjo është e para. E dyta, pak më para përmendët procesin
procesin e liberalizimit dhe faktin që më shumë sektori publik do të thënë më shumë po të kuret, më shumë po zvoglohet dhe do marrë më pak nga buxheti i shtetit shqiptar. Atëherë pse ky proces i zvoglimit të sektorit publik dhe shërbime publike të subvencionuara po zvoglohet, pse nuk shoqërohet me një proces të uljes të taksave? Faleminderit. Ah, mirë. Ju kuptova dhe pyetjet janë pozitivisht ngacmuese. Unë nuk besoj se regjimi ynë totalitar krahasohet me regjimin totalitar të Titos. Apo autoritarizmi i viteve të para të postkomunizmit ton krahasohet me ato të Tuçmanit. Sepse përndryshe kanë ndryshuar ca gjëra, kupton? Unë isha në Madrid te Partia e Berishës kur Berisha sulmoi zyrën time këtu. Nuk bën dot krahasime se çalën. Dhe pastaj, me që Berisha sulmoi zyrën time, dhe unë shkova atje, humbi zgjedhjet asnjëherë, kupton ti? Po ta bëjmë këtë logjikën që ja dhanë Tuçmanit mas i vitit, ne për shkak Berishës na kanë dhënë mas 7 vjetës apo timin. Zali mas sekundit. E dyta, Kroacia është një vend më i zhvilluar se ne. Ky është fakt. Edhe në koleksionin fiskal. Unë kam thënë mbi bazë kalkulimesh për cilat mbaj përgjegjësi dhe janë kalkulime të ekspertizës administratës shqiptare. Në përputhje me strategjinë e zhvillimit ekonomik dhe shoqëror që monitorohet, është ato pronësia jonë, por monitorohet nga Banka Botërore dhe Fondi Monetar Kombëtar, që ne kapim nivelin e GDP-s për frym të Kroacisë në 2014-15. Dhe respektivisht, por nuk është vetëm tregusi i GDP-s që të fut në BE. Sepse ne kemi problemin e krimeve të luftës, të cilët streha ishte Tuçmani. Tani për çudi ka ardhur pasuesi i partisë të Tuçmanit dhe po vepron në raport me Hagën më ndryshe se sa ishte Tuçmani. E dyta, Kroacia ka një koleksion fiskal që është më i lartë se yni dhe është më afër BE-s. Dhe natyrisht ka një barë fiskale më të lartë se e jona. Barra jonë fiskale është më e ullët se sa vëndet e tjera të Balkanit. Ka fakte dhe shifra për këto dhe unë zdua të i gjemi ditur për qdo gjithë të një. Ajo që kryon ndjesin e barës e lartë fiskale në Shqipëri është evazioni. Sepse ata që spaguen, spaguen fare. Ata që paguen dhe janë 5.000 ca subjekte VIP të tatimeve, të katarë ndonë bëra fiskale. Dhe është e përqendruar në një segment më dinamikun të sipërmarje së lishme shqiptare dhe kjo është e vërtet. Evazionisti, pra keqbërësi, pra barësi i krimit ekonomik, në çdo rast nuk është i mbrojtur. Nesër do kapen dhe do paguaj me gjëra tjera përveç borxheve. Pra nuk krahasohemi dot në kushte të ndryshme me shembullin që ju solltët. Fila dytë është barra fiskale do vazhdoj të ulet duke rritur niveli i përgjithshëm i tatimeve. Po pikë ta kuptosh? Sepse do zgjerohet baza dhe do bjerë presioni. Pra kur ne të arrim të mbledhim aq të ardhurat fiskale sa të krijohen në ekonomi. Dhe këtu s'ka nevojë për plan, sepse ka një detyrim të ligjit që paguhet kaq për biznesin e vogël, kaq për biznesin e madh, kaq sa të fitimi, kaq të VSH, kaq sigurim shoqëror. Ta hapte po bën sigurinë shoqërore me jetë mediasë? Po. Ne si ti lever dishim. Ma e foje. Se ka frikë ulën rrogat. Po mos zoti kryeminist mundem. Jam i lumtur që një kisha ndonjë çështje të Kroacisë. Mikrofonin dëgjoj 1 minutë. Unë jam i qartë për Kroacinë tani. Kemi tërë ditë vazhdojmë Kroacinë. Mentor ti jetë Kroacinë apo jemi kthyer në Shqipëri? Unë tani po vi në Shqipëri. U sqarova për Kroacinë. Do të bëj një pyetje për Shqipërinë. Mundem shumë shkurt. Jemi po shumë shkurt. Ne shqiptarët i besojmë të kia tona kur ne i thon Evropë. Vetëm mund të lomotisim sa të doni, nuk e besojmë njëri tjetrit. Dhe një nga raportet e fundit që vjen nga Brukseli thotë Shqipëria është i vetmi vend ku partitë politike nuk deklarojnë burimet financiare, duke qenë se prekëm pak më parë çështjen e deklarimit të pasurive. A mendoni se duhet të jenë partitë politike të parat që duhet të deklarojnë pasuritë, sepse kemi parë fushata marramëndëse shumë të kushtueshme dhe nuk e dim. Konkretisht doja të dija, partia juaj zoti kryeminist, ku gjen kaq shumë para?
Tani si të përgjigjem si gazetar, si viktim, apo si kryeministër edhe kryetar partie? A ti ç'është problemi? Ti the një nga raportet e fundit që vjen nga Brukseli është që Partia Socialiste është Partia në Shqipëri, po unë jam Partia Socialiste, ku diun ç'a bën partia tjetër. Ja, na duhet më të ndoja. E para ka një raport të tillë nga Brukseli dhe këtu është një organizatë e shoqërisë civile shumë efikase, që e ka lëshuar këtë fakt. Aliansa për korrupsionin etj. Për luftën kundër korrupsionit. E dyta, mos më lejohet, prandaj të lutem mos më keq kupto, që të shpika vëlla. Ka një mënyrë legale sot, do dalin në legjislacion tjetër, kjo nuk shpunë fillon të marrin gjithë zotimet tani dhe dalin pastaj një portier do bëj gol, kupton? Nuk më kupton besoj. Ka qenë një kohë kur të gjithë merrin zotim do bënin gol, edhe dorë të portierit. Kto nuk e kam se s'do të bëj autogol për Partinë Socialiste, kupton? Ka një legjislacion sipas të cilit kontrolli i lartë i shtetit kontrollon pjesën që marrin partitë nga buxheti. Në zgjedhjet e fundit u evidentua edhe nga OSBE-ja dhe nga vëzhgusi i Odirit që duket se shpenzimet elektorale të partive apo të kandidatëve nuk përputhen me buxhetet elektorale që jep shteti për fushata. Bile ka dhe një problem të tretë të njohur, që ka parti që s'kan arritë pragun që ka ligji për financimin elektoral dhe kanë borxhe, si kanë këthy. E fundit fare, Partia Socialiste është ka që varfër sa s'ta merë menja të. Ti mos nga tro socialistët në partinë e vetë, po. Ti mos nga tro individ që mund tjenë të majmur nga pushteti, apo të majmur nga supermarja, dhe të shti, unë nuk jam tu asë para arsi, asë pasarë si Petra Hoxhi që të filloj të denoncoj korupcioni, se unë jam kryeministër dhe ka institucione që kontrollojnë. Unë nuk them do të cila është pasurie lishme, cila është e palishme, pa një provë legale në terminalin më të fundit që gjithashtu është gjysori i Lon, Ajsa Çalon, sa të tjerët, që pasuria e individve socialist baras pasuria e Partisë Socialiste. Kanë ndodhur kundërta, tu jemi sinqertë. Arka e Partisë Socialiste ka ecur në sens të kundërt me pasurinë e individve socialist 7 vjet në qeverisje. Dhe kjo është një tregus i mirëqenies, nuk është detyrimisht tregus i vjedhjes. Në momentin që do ketë një detyrim ligjor për mua si kryetar partie për të deklaruar fonde jo buxhetore të partive, ti je i sigurt që do përgjigjem deri një. Për ta mbyllur? Jo, unë thash, bëhet 2-3 pyetje, po s'ka gjë, pyetja e fundit. Se do thosha, do vazhdim të saj, a është kryeministri? Jo, jo, Partia Socialiste është e varfër, a është kryeministri varfër? Ma e kësa deklaroj në deklarim në pasurive. Po, do vazhdoj pyetje tjetër. Me e fjallë? Jo, jo, një sekund, në mbaroj, zotë kryeministri. Dakord. Po ti ku e ditë e dhe që kam kaqë memoria që ti marrë në tre pyetje, bëjmë një nga një? Me fjallë, unë thash kryetarë partijës është i varfërsh, nuk thash kryeministë është i varfërsh. A, nërve, ndava. Një ndorë, prëndava individet. Dakord. Si kryetarë partijë. Nga arka e partijës. Unë them që kryetarë partijë, partijë më të varfërsh nuk ka, i sigur. Edhe kam institucionale, kam krye financiero në atje që zgjendë nga KPD-ja dhe një ka pas zgjendë nga kongresi, që je për raport dhe mban përgjegjësi legale për financat. Një. E dyta, kryeministri i pasur ai varfër është ky që është, me ato akuzat që janë dhe me këto instrumente kontroli legal të cilave unë bindem. Do më dhënë, ti thua, si që bërën, si që dolin deklaratën e pasurive, je i varfër. Po me një bend të falur vetë. Po ishte vjetë ajo. Për të qatë lexosh të si vjetë. A, në regu. Po të si vjetë me kemi në internet. Ka ndrysuar. Po im pasuruar ndërko. Duroni, disiplinoni pa durime dhe në përfush. E fundit... Unë jam personi më i kontroluar dhe më i kontrolushëm për shkak se jam kryeministri. Ta ndrojmë abeti do mendë. Më duk se ishte më i emocionuar kryeministri shqiptar mes kongresmenëve amerikanë dhe pati mbështite më shumë nga kongresmenëve amerikanë se sa nga kongresmenët të Partisë Socialiste. Kjo është... Më duk se... Ndi e shqit më emocionuar të sa ata votuan për thuaj se një zëri për një rezolutë për Shqiprin dhe kongresmenët socialistë votuan për thuaj se një zëri për kryetarë partije. Të njëtën emocion
Unë jam i lumtur që Kongresi Amerikan votoi më shumë se 81% për Shqipërinë që votoi Kongresi Socialist për mua. Gur i rënd në vend të vetë, po sinqerisht si mos kisha emocione kur kongresmerët amerikan mbështesin vendin tënd. Mirë. Alban. Televizia opozitës Alban. Zoti Nano. Dgjoj, nuk do e mbyllim apo do e mbyllim se kemi shqyer të gjitha oraret e televizionit. Pas ndryrjes së ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës për nëse opozita do kërkoj pushtetin me mitingje, duke dalë, opozita rimodeloi kërkesën e vetë duke thënë që problemi është infrastruktura zgjedhore dhe kërkesa e ideja e saj është që me nano nuk ka zgjedhje të lira. Presidenti nga ana e vetë bën një përpjekje e mbledh disa të urtë. Nuk e kuptuan fort mirë këtë, po përpiqet dhe ai për këtë problem që ka të paktën 10 vjet që e ka ngërthyer Shqipërinë. Por, zotin Nano, ju jeni faktori parsor, bashkë me zotin Berisha, për të mbyllur njëre mirë në Shqipëri këj problem. Qëfar me ndoni ju se duhet bëhet? Për zgjedhjet. Në fund, a do shkojt në zgjedhje, ato do të kontestojnë prap, në qo se nuk do të ketë një zgjedhje për këtë problem. Cila zgjedhja juaj? Opozita do t'ik, Nano, sepse me të nuk ka zgjedhjet lira. Da e kuptoha, pitin, faleminderit. Atëre, nuk besoj se që t'i bidhe unë ka gjatë sa që kështë t'i pytin, duhet kujtojmë kësa radhe se kush i kundështon zgjedhjet në Shqipëri. A i që humbet, si regull. E të stërgjatur azet zgjedhjet. Si regull në Shqipëri ka kundështu zgjedhjet a i që i humbë, d'akord? Nuk besoj se ka kundështu a i që i ka fitur në iherë. Po dhe ju i kini kundështuar? Prit Allah, pa kush ka humbë më shumë, ka kundështu më shumë, apo? Nuk ka rëndë si kush ka humbë. Po mirë, po them ku është fenomeni më shqetësues, dakor? Ore, si do zgjidhet ky fenomen është puna? Se po vazhdoi. Si e mendon se do zgjidhet kjo punë? Po më le të përgjigjem. Opozita thotë stop. Pa i vënë nano. O Albania me 32 faqe, më le të them 32 fjalë. Ti i the gjitha fjalët këtu. Po atë s'kam përgjigje. Vazhdo si duhet. Ç'të them atë? Kjo është puna e martesës apo e bashkëtesës? Tani dhe i këthemi bisedës fati madhë, fati vogël, gjëvën dhe Berisha rrimë kërrisë në kërrisë. Nuk i këthemi, s'ka nevoj. Kër njëra palë nuk bashkëpunon dhe konteston procesin dhe rezultatin zgjedhor, nuk mund të ketë zgjedhje të pa kontestuara. Cila do palë qoftë kjo. Naturisht, majoranca ka më shumë përgjegjësi se opozita, por zgjedhje të pa kontestuara në bazë të rekomandimeve dhe të standardeve të OSBE-s, të cilat janë këthyre dhe të bëhes tani, janë zgjedhje me konsensus më të gjërë se sa një apo dy parti. Të ka dhe parti më të vogla se dy të mëdhatë. Për pasoj, ne betemi shumë të angazhuar, sekretari majorancës, se qeveria ka autoritet të limituar dhe juridikcion të limituar për zgjedhjet. Besoj, nuk ka nevojë ta shpjegoj, kjo është fakt legal. Unë, sekretari majorancës, kam një objektiv themelor dhe në vitin 2005 që më mbaron mandati në mes. Të kryoj të gjithë hapsirën dhe të aktivizoj të gjithë kontributet të urta dhe shërgjie për të zbatuar rekomandimet e fundit të odirit për zgjedhjet në Shqipëri. Nuk lejo të qpik mua, filloj të një diskutime, për kjo sistemi ju pëlqenë, po si kur ta bënin këshu dhe ashtu, sepse ka ca gjëra që i ndalon kushtetuta. Unë nuk kam asë një arsye të prek kushtetutën sepse është shenjë papjekurie dhe mungese serioziteti për vëndin tënë demokratik të preshës kushtetutën pas vetëm 4-5 vjetësh. Të gjitha rekomandimet e odirit që në substancë kryojnë teren për zgjedhjet pa kontestuara, unë do në gjithë të zbatoran edhe me kontributet e të gjithëve. A i që kanë dorë, të urë të shërë gjithë tash. A do e kundështoj, a i që dhe humi zgjedhjet e arshme, të është thëmë do të qërë. Mirë, atëre, jo, kemi ardhur në fund të emisioni, ju falenderoj, zoti kryeministri, që ishim së bashku, shpresoj me që e mësuat rrugën për në teatrin e Top Channel-it, ju kemi dhe herë të tjera këtu, dhe naturisht do të shihemi nesër mbrëma, ju falenderoj dhe ju të gjithë, natë dhe mirë. Faleminderit.